Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Orlan Çafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Spartak Poçi është një nga 67 ministrat e brendshëm në historinë 114 vjeçare të shtetit shqiptar. I 51-ti në radhë, ai qëndroi në detyrë një vit e gjysmë, nga 19 maj të vitit 1999 deri në 9 nëntor të vitit 2000, por mjaftoi kaq, pra një vit e gjysmë, që të vlerësohej si një nga ministrat më të suksesshëm në historinë e shtetit shqiptar, pa e tepruar, për mendimin tim modest, është pa diskutim me bilanc më i miri në këto 36 vjet. Jehona e goditjes së 40 bandave kriminale në periudhën ku zoti Poçi drejtoi Ministrinë e Rendit në atë kohë, pra edhe Policinë e Shtetit, jo vetëm si ministër, edhe sot duket si një diçka e freskët. 40 banda kriminale. 4 herë ministër, sepse zoti Poçi ishte ministër edhe infrastrukturës, së ndërtimit, i turizmit, 2 herë deputet, ai ishte një nga politikanë më të rëndësishëm të Partisë Socialiste dhe jo vetëm në këto 35 vjet, deri në momentin kur Partinë Socialiste drejtori Edi Rama. Unë kam kënaqësinë sot të zhvilloj një intervistë në 360 gradë për atë që thash, pra ministri i brendshëm më i suksesshëm në këto 36 vjet. Zoti Poçi, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit dhe juve që më ftuat. Të thonë gjë këto shifra që unë i nxora, do thënë, mes 67 ministrave të brendshëm, je i 51 në radhë, je ministri mbas i 29 mbas vitit 190, po më i rëndësishëm, ka më shumë mbas vitit 90, se ata arrin nga 30 vjet ata të kohës komunizmit. Por më shumë nga të gjithë, me bilancin që rezulton ke bilancin më të mirë. Të thonë gjë këto shifra. Tani unë nuk i kam bërë këtë bilanç, ta shikoj për herë të parë, domethënë këtë bilanç që bëhet juve. Për sa i takon rezultateve ose kohës qëndrimit aty në këtë ministri, unë zakonisht nuk kam qëndruar më shumë se sa 2 vjet në gjitha punët që kur kam filluar karrierën si inxhinier. Në 2 vjet ke qëndruar? Në një vit e gjysmë 2 vjet? Jo, më pak sepse më hiqin nga një sektor, më çojnë një sektor që nuk heste mirë dhe shkoja atje, mbaroja punën edhe hikja në një sektor tjetër. Po për ministri i brendshëm ishe përgatitur që do rrijë një vit e gjysmë? Jo, nuk isha përgatitur fare për të qenë ministri i brendshëm. Kjo ka qenë një e papritur, po? E cila më vuri para një dileme, domethënë nëse duhet ta pranoj apo jo. Por duke pas parasysh edhe kushtet kur unë u bëra ministri i Rendit publik, rrethanat edhe politike, por dhe rrethanat e situata që ishte, do të kemi parasysh Shqipëria kishte kaluar disa val rrënimi në 92-shi, kur u shem sistemi komunist, pas kësaj gjithë ngjarjet e tjera që pasuan gjatë qeverisjes 4-5 vjeçare të Partisë Demokratike. Pastaj erdhi 97-a, pra shembja komplet edhe një herë tjetër e shtetit, me gjithë strukturat e saj, përfshi edhe strukturat apo institucionet e zbatimit ligjit. Dhe në të njëjtën kohë, para se të bëhesha ministër, ndodhi edhe një ngjarje shumë e rëndë, e cila pati pasoja, u pasua nga shumë gjëra tjera, pra ishte vrasja e Zemejdarit. Dhe 14 shtator. Vrasja e dhe 2 ditë më pas? Dhe 2 ditë pas pasaj, ajo që është quajtur grushteti ose diçka e tillë, që sot edhe një herë tjetër djegje në institucioneve. Një 97 miniatur. Një 97 miniatur që u përqendrua jo vetëm Tiranë, pavarësisht se ngjarja u zhvillua në Tiranë, po u shpërnda edhe në vende tjera. Dhe të parat që u goditën në këtë kohë ishin pikërisht strukturat e zbatimit ligjit, midis tyre dhe policia. Zoti Poçi, tani unë erdha në një kohë kur nano dha dorëheqjen edhe si kryetar partie, edhe si kryeminist. Pra, ra qeveria dhe në krye të qeverisë u vendosën 2 djemë të ri, Pandeli Majko, kryeministër, dhe Ilir Meta, zëvendës kryeministër. 2 shokët e mi. Shokët e tu? Po, në kuptimin që i mbështesja bashkëpunëtor. Unë drejtoja strukturën e Tiranës, në atë kohë bashkë me shokët e tjerë, kuptohet, por këta ishin 2 djemë të ri, të cilët marrën përsipër të stabilizonin situatën.
një mision i pamundur për ta. Ju e dini shumë mirë që në atë kohë kishin ardhur këtu dhe shumë struktura tjera të partnerëve tanë Euro-Atlantik, sidomos për policinë edhe për këto, për të stabilizuar rendin. Vranitski ishte i plotfuqishmi që i zbriti në Tiranë për të stabilizuar situatën. Ish kancelari austriak. Po, në këtë kohë formohej qeveria Majko. Në qeverinë Majko unë nuk bëja pjesë, ashtu siç nuk bëja pjesë as në qeverinë e parë Nano, që era. Po si ndodhi, pse u emëruan ju se ju si ishit në kabinetin që formoi Majko? Ka qenë krejtësisht e papritur. Para me, domethënë, në qeverinë, sapo kryu qeveria, u vendos Petro Koçi. Ju lutem regjia foton që është gazeta Koha Jon e parë. Një shok i imi partisë, njeri tepër korrekt, me një staturë, integritet moral e tjerë. Ikonike kjo. Ky është titull ikonik. Ikën Koçi, vjen Poçi. Do të mbetet kjo. Është një koincidencë. Ikën Koçi, vjen Poçi, do të thënë është fantastike. Do të thënë në enjte 20 maj 1999, ministri i Brendshëm emërohet Spartak Poçi. Po dhe një natë, ishte ora e vonë e natës, më vjen telefoni ora 9:10 dhe ishte Majko në telefon. Më thotë që tani po nisemi për ke presidenti Mejdani për të kërkuar emërimin tënd në postin e ministrit të rendit, në vend të Petro Koçit. Para 2 javësh kishte filluar një konflikt për ta hequr midis Majkos dhe atit. Ai dha dorëheqjen, e ktheu dorëheqjen dhe pastaj Majko e shkarkoi. Po. Se e ka shkarkuar Majko. Po. Ai e ktheu dorëheqjen sepse këta shkuan me Ilir Medën, shkuan tek Mejdani në shtëpi bile për t'i propozuar për mua dhe Mejdani e refuzoi. Se ka refuzuar Mejdani? Po. Refuzoi. Po. Po pse? Nuk ka rëndësi, nuk mund ta. Okej, por ai e refuzoi. Për arsye sepse nuk donte të ikte Petro Koçi. Nuk donte të ikte Petro Koçi. Ata u kthyen, në ora 11 prap marrin telefon dhe më thonë që kështu nuk do të. Edhe u qetësova, me thotë drejtën, sepse ja refuzova që në fillim thash kisha asnjë lloj lidhje me këtë lloj pune. Plus që e dija shumë mirë situatën që ishte zhvilluar. Nuk kishte mbet gjë qiste tym akoma në gërmallat në nxirrin e tym. Që ti shkurt pastaj media e mori. Këtë jo vjen, jo s'vjen, jo do e emërohet, jo s'do emërohet, që e keni juve, kupton. Dhe kur unë e kisha mbyllur këtë kapitull me mendjen time, me të po vazhdoja punë të mia, vjen prap telefonin ndarkë dhe më thotë që Mejdani e firmosi dekretin dhe hajde në zyrën time të marrësh detyrën. Po çfarë kishe ti me policinë? Dhe Ministrinë e Brendshëm? Unë s'kisha absolutisht asnjë lidhje. A dije ndonjë punë ti? Jo. Do ndonjëherë të bën ndonjë punë Ministri i Brendshëm? Absolutisht, po. Fare. Me thonë drejtën, si të gjithë njerëzit ne i largoheshim Ministrisë së Brendshëm. Bile kur ishim të rinj bënim xhiro në bulevard. Po. Si të rinj. Edhe i kalonin çik nga aty. Zbriçim nga trotuari aty. A shkoi ndonjë ndërmend kur bëja të xhiron aty që ti do bësh ministri i Brendshëm? Absolutisht, ishte një punë që as e doja fare. Absolutisht. Megjithatë, politika kështu i ka. Tani kur pe titullin Ikën Koçi, vjen Poçi, qeshe, komentove, ç'a the? Jo, e kisha dëm enin që ai nuk do të dekretonte. Nuk kish pranuar. Ty s'u pyeti njëri. Po. Shqetësova dhe familjen, e kupton, të cilët u shqetësuan shumë që Nuk donte familjen. Jo. Gruaja nuk donte. I premtova dhe asaj që nuk bëhet kjo punë. Edhe ram të qetë. Një ditë i premtove gruas që nuk do bën. Nuk do bën. Po ti pas ka tradhtuar gruan. Qoja po deshe kështu. Pas ka tradhtuar burrit, do të thënë. S'ka, u bëre ministri i Brendshëm. Ajo nuk donte, sidomos nuk donte fare në këtë lloj ministrie, jo se jo, po edhe në përgjithësi nuk donte, domethënë që unë të angazhohesha. Qartë. Sepse do ta them edhe po është angazhimi politik më shkëputi nga punët tua, profesioni dhe nga punët e mia. Okej, do të thonë që ti bjem shkurt zoti Poçi. Do të thonë ju emëruat ministri i Brendshëm pa ditë asgjë për ministrinë. Jo. Po si e bëhet një vit e gjysmë? Ç'a bëhet sepse
titujt aty ministri i rendit, do filloj me deputetë politikanë të korruptuar, do shkarkojnë drejtorët e ministrisë të lidhur me drogën dhe kontrabandën. Kjo ka qenë deklarata juaj e parë. Natyrisht unë njeh situatën në Ministrinë e Brendshme. Në kuptimin jo të si politikan, si deputet. Po njeh sepse isha kryetari i Partisë së Tiranës në atë kohë. Po ishe kryetari i PS-së Tiranës. Antari i kryesisë dhe shikonin shqetësimet që kishte çdo dikaster. Në fakt përpara në qeverinë e parë të Nanos, qeverinë e parë socialiste pas zgjedhjeve, pas 97-s, Ministrinë e Rendit e mori një parti tjetër, Aleanca Demokratike. Neritan Cegër. Pa. Pastaj Perikliteta. Dhe pastaj thatë ju socialistë prido e marrin vetë. E mori Petro Koçi. Dhe ne shikonim, lexonim gazetat, shikonim, ndiqim me shumë shqetësim që jo vetëm në Tiranë, po në të gjithë Shqipërinë rendi ishte jashtë loje. Dhe shikonim që edhe politika ishte ndërthurur, nxiteshin, hidheshin erë shtyllat e tensionit lartë, vriteshin njerëz. Kur unë kam vajt ministër, komunikatën e parë që më sollët në mëngjes, ma sollën në shtëpi, që në 6 mjesit, ishte 24 vrasje në 24 orë. 24 vrasje në 24 orë? Po, nga herë kalon të ky numër, më shumë se kaq. 24 vrasje, 24 orë, Forcat e policisë që shikonim nga media, shkonin për të goditur një grup keqbërësish dhe gjendeshin të rrethuar atje. Mos gaboj, ka arritur mbi 300 në vit të vrarë. Po. Mos më shumë ndoshta. Ka pas shumë vrasje, një pjesë edhe nuk deklaroheshin fare, domethënë nuk. Okej, tani pyetja ime, zoti Poçi, si arritet tani që pra këtë situatë unë njihja. Kur mora detyrën në orën 9 të darkës, si do duk? Takimin e parë bëra me stafin. Me Petro Koçin. Jo stafin. Me Petro? Po më pritin zyrë në darkë. Çfarë tha Petro? Petro, mesazhi që më tha Petro me shumë sinqeritet tha, ke marrë një detyrë, tha, dhe ai vetë ndihej i çliruar. Që po ikte. Petro Koçi. Po. Petro. Do ishe i lumtur i po ikte. Ishe i çliruar. Ty po të qandallit. Edhe tha që unë mendova bëj një dorëzim e s'kam asnjë gjë dorëzim, tha. Nuk të dozoj asgjë? Jo, s'kishte asnjë dosje, asnjë gjë smajmë në dosje. Asgjë fare? Më foli pak për situatën në përgjithësi, ato gjëra që pak a shumë diheshin nga ditë, edhe më dorëzoi vetëm gjë të hapi një sirtar aty dhe më dorëzoi një zarf nga këto të zakonshmit. Po? Çfarë zarfi? Zarf të bardhë, një zarf të vogël kaq. Me lek? Aty ishin çfarë është ky thashun? S'kishte asnjë shënim. Këto janë qeset e Thesarit. Çfarë ishin ato? Qeset e Thesarit. E Thesarit kujt? Shtetit. Shtetit, pra. Unë thasë, kishe kodin e bombës bërthamore. Thesari i shtetit aty, po ç'më kishte thënë? Ty duket për qeshu, po kështu ishin punët atëherë. Qelsin e Thesari i shtetit më dhe ministri brendshëm? Ai kështu tha, këto janë qeset e Thesarit. Ç'a thua më? E pyeta një herë, çfarë si është problemi kësaj, as unë nuk e di fare, tha. Mi dorëzon mua, po të jap ty, tha. Me proces verbal? Që më çfarë proces verbal? Fare po. Te zarfin nuk do ta hapish, do ta hapish vetëm kur mlidhet një komision, tha, që kur do duhet. Po mi më konfirmon se ti që i morë? Për çfarë? Për qelsat. Kodin e bombës bërthamore. Kjo që fantastike fare. Unë për e parë gjoj këtë. Po dhe? Tash ky veprim sa duket ishte bërë rrugë. Këtë bënin gjithë ministrat. Po. Ua, prandaj shkoj punë çorap tu tha. Pse është kjo përçarja ato? Po? Jo, ne nuk kemi ndonjë funksion, vetëm se ne kemi një grup, një repart policie që erun nga jashtë. Nga jashtë? Krabë, po, nga jashtë. Do të Thesari ndodhe në Krabë. Në Krabë, brenda në tunel. Në tunel, ndodhe Thesari i shtetit. Ndodhe se, përveç sa të gjëra tjerë, ndodhe se Thesari i shtetit. Shkurt, Floriri. Po, Floriri, kishe marrë. Më përpara kishte qenë në Skrapar, në një ato tunelet. Po. Ishte marrë në Qorovod, në Qorovod, bravo. Ishte marrë për atje në kohën kur erdhin pushtet Partia Demokratike, nga policia, edhe ishte sjell në Krap, sepse për unë Krap, unë nuk e di, a e vendosën ata, janë rregullat e tyre. Du ta linë më mirë në Qorovod, apo du ta kishin marrë sipas te? Patjetër që do ta merrnin. Du ta merrnin, ë? Do ta merrnin se tash Shqipëria ishte, jo, nuk ishte puna e Skrapallive, se Skrapallitë mbajtën në heruajtë mirë. Tash herujt e shtet që heruan të gjë.
Po dhe, do thënë, wow, Edhe kaq. që nga fantastike fare. Bëm edhe pak më bete, tha unë dhe ikim, lërgom të shqita, dhe u ngellë edhe pak aty, që në rritën tërësisht i hutuar, dhe nuk mjaftoj kjo. Por në atë moment bjen dhe telefoni i gruas, e cila e kishe marrë vesh në atë moment që unë isha emëruar e kisha shku mesha detyrën e ministrit. Se nuk i thash gjithë gruas se për shvetë. Ka bërë groja, do thënë, a? Jo, ajo u shqetëso shumë. Si ma bërë këta, tha? Edhe pak nga mungesa e sinceritetit tim në këtë drejtim, edhe nese, ishte diçka që u kalua. Por rije i vetëm në atë zyrën e madhe, ajo ministria ishte nga jashtë e mbushur me Me qarë? nga bombat Molotov që ishin hedhur. Po? E djegur gjysmën pjesë, u sulmua dhe herë Ministria e Brendshme. Po e di u dojqë, jo sulmu. U dojqë. E tjerë. Edhe gjitha kjo, edhe mungesa e një perspektive se çfarë do bëj këtu. Se unë isha mësu me punën e ndërtimit, atje i kisha shumë qartë gjerat. Nuk ishte thjesht me projekte me këto, po isha mësu dhe me administrimin e këtyre gjëra, kisha një përvojë të madhe 20 e ca vjeçare në këtë punë. Kisha një të kaluar në këto veprat e mëdha. Kisha mësu nga shokët, nga kolegët me ma përvojë. Pra, kisha kaluar një farë, se të tush, eksperiencë. Tani, a mund ta bëj pyetjen që ti më të fokusuar, zoti Poçi, e para. Slogani i rend brenda rendit ka qenë një nga ato, do të thënë, më interesante të asaj kohe, sepse mirë rendi kishte rend, ishte për tokë, me shumë vrasje që thatë ju, por edhe policia kishte shumë probleme brenda saj. Pa shkuar te goditja që i bë 40 bandave, si e vendosët ju rendin brenda rendit? Tani, ky ishte një problem që mu desh të improvizoj. Sepse e para punës, ajo që konstatova dhe që kisha pak një ide dhe më përpare, ishte që politika kishte fut duart, ajo pjesë e ndyrë e politikës, kishte fut duart edhe në polici. Po? Si në gjatë 4-5 vjetëve të qeverisjes. Unë gjetë atje një staf, ose më saktë një ekip të përgatitur, të shkolluar, por që për shkak të klientelizmit ishin të politikës, e kupton, ishin marrpeng. Policia nuk ishte, tashmë mas 5 vjetësh demokraci, nuk ishte një ligj, funksionante akoma me ligjin e kohës komunizmit, ha? E kohës Po komunizmit. pse se kishin bërë? Kishte fillu me specialistë shqiptarë dhe të huaj Për ta bërë. për ta bërë. Mos gaboj kishim akoma policim pjesë të forcave të armatosura. Po. Ajo mbetesh pjesë e forcave të armatosura. Jo pjesë në shërbim të komunitetit. Si me thonë, strukturë civile për vendosjen e rendit. Qartë. Pra, policia e shtetit ishte pa ligj organik, që duhet miratohesh me 2/3, ishte bloku disa herë miratim, kjo përgatitja e ligjit. Ik një ministër, hajde një ministër, ik një parti, hajde, edhe ishte lënë deri aty. Unë nuk e fillova unë punën për këtë. Atje ishte në proces. E para. E dyta, unë ndodha para një të papëritur të tillë, ajo që i thatë ju që nuk dija me kë t'i bëja punët. Në kuptimin, nuk kisha asnjë lloj garancie. Ne kishim një shërbim të SHKB-s që është në atë kohë që është Shiri, shërbimi informativ i rendit, brenda ministrisë, që merresh me këto. Dhe ai shefi i shërbimit i asaj kohe vinte çdo ditë natë në darkë dhe më informonte për gjithë dhënat që kishin. Dhe shikoja që dilte pothuajse gjithë organika e policisë dilte e korruptuar dhe E gjithë organika e policisë. Dhe një ditë i thash atij, i thash një natë, i thash, ma janë të vërtetuar, jo tha, ne detyra jonë nuk është të vërtetojmë këto. Ne informojmë. Ne vetëm informojmë këto, marrim informacione. Që këtu e kuptova që
Dhe një ditë arriti puna që vetëm unë dilja në letrat e tij dilja i pa korruptuar. Edhe i thash me siguri për mua i çon diku tjetër. Informacione i thash. Kështu i the? Pa na mbylli këto i thash. Kështu i the, ë? Ai tha që vetëm ti je i pa korruptuar. Jo, ai nuk ma jepte emrin tim. Po, nuk e thonë atë i the që për mua ti je çon vend tjetër. I thash, po mi gjet të gjitha i thash, me siguri i thash për mua nuk më bie direkt. Bukur, është shumë e bukur. I thash, jo mbylli këto i thash unë mos më sill më. Dhe bëra një mbledhje me Staf. jo stafin, por të gjerë. Po para se të bëja këtë mbledhjen e gjerë, bëra një mbledhje me stafin e drejtorat kryesor, këtu ngushtë ministrisë. Ai ishte bile të nesmen e emërimit. Që ti bi më shkurt, dhe deri në atë kohë nuk e kisha iden nga do të filloja. Bëra një tentativë, ti thoja Majkos që ta lej këtë punën, kupton dhe të caktoj një tjetër. Po atë natë që e mora detyrën. Sepse e pash që nuk po e kapja dot. Pas ka mbushur me gruaja, më duket. Jo, nuk e më fletëve. Majko dhe Ilini më thanë, ishin të dy në telefon, më thanë, po e leti këtë punë, po e lejmë edhe neve. Edhe le ta marri kush det punë. Mos ta braktis. Edhe kështu, vazhdova, e ndava mendën, edhe duke hecë, duke... Po që fillimisht, thash të marri një informacion në burimi parë dhe më raportuan. Po gjëja që më bëri përshtypje ishte kjo që zbulueshmëria e krimeve që ndodhen ishte 2%. Si ishte kjo 2%? Do me thënë nga krimet që kryeshin, 98%? 98% nuk zbuloheshin. Po. Dhe vetëm 2% zbuloheshin? 2% zbuloheshin. Ua. Në 99 kjo, kur ke marrë detyrë? Sa mora detyrë? Po. Ua. Ky ishte raporti. Ua. Dhe kishte shumë arsye, sepse nuk funksiononin strukturat. Shkonin, situata ishte jashtë kontrollit, në shumë nga qytetet kryesore, shteti nuk ishte asnjë lloj, strukturat e shtetit nuk ishin asnjë lloj funksioni, ishin bllokuara dhe komandën e kishin pa qoftë bandat e vogla, qoftë bandat e mëdha që dominonin komplet situatën. Por të mos fol për kufirin pasaj që ishte pa kufi. Kufiri ishte pa kufi? S'kishte kufi. Fare, ha? Ja. Në disa porte pika kryesore, Kapshtic, në Kakavi dhe në Durrës ishin instalu këta që bënin kontrabandën të fortët, si tush. Këta bënin dhe doganën, bënin dhe... Po policia kufitare ku ishte? Policia kufitare rrinte, ishin praktikisht të 2 pika kryesore. Bëshin, hynin, dilnin, anijet, edhe kufiri tjetër, edhe kufiri me Kosovën, edhe kufiri këtej nga Shkodra. Kjo ishte situata. Natyrisht, kolegët e mi që kishin qenë më përpara, kishin punu shumë për ta sjellë aty deri ku kishte ardhur, por gjendja ka qenë mas këtyre goditjeve që tash ka qenë, sepse do të kemi parasysh dhe po thonë që neve 6 vjet e parë, 7 vjet e parë mora me shkallmimin, me prishje e atyre që ishin bërë deri në kohën e monizmit. Keni fjalën për 500 uzina fabrika që u shkatruan? Jo vetëm për këto. Po gjithçka. U shpartalluan edhe institucionet. Gjithçka. Po tani unë do të bëj një pyetje këtu si ministri i brendshëm të asaj kohe. Zoti Berisha e ka pranuar që Shërbimi Sekret Serb vuri $20 milion për destabilizimin e Shqipërisë dhe besoj ju atë dialogu në parlamentin serb në Beograd kur Shesheli i tha i kërkoi llogari Miloševićit që ku shkuan $20 milion, i tha që ja shikojeni Shqipërinë si ka të ndisur, kanë shkatruar edhe furrat e bukës. Dhe zoti Berisha e ka pranuar që kështu ka funksionuar, janë vendosur $20 milion për destabilizimin e Shqipërisë në atë kohë. Ju si ministri i brendshëm kishit këtë informacion? Unë nuk e kisha këtë informacion ose isha informuar si shtatë ju, po problemi nuk qëndronte këtu. Problemi qëndronte që kjo pjesa e destabilizimit, natyrisht që fqive shovinist ju interesante, si që ishte Serbia, ju interesante shumë, që Shqipëria dhe Kosova të kishte një prapavi inexistente prapa, edhe Shqipëria të ishte në gjendjen në situatën që ishte. Situatën që ju morët, kishte dorë Shërbimi Sekret Serb për ta pasur Shqipërinë kaotike? Ata mund të kenë pas dëshira, po problemi ishte që këtu... Jo, kishit ju informacion? Jo, s'kisha një. S'kisha informacion. Jo.
nuk ishte informacion, edhe ai që ka thënë Berisha ose që merret me mend, është plotësisht e sigurt, domethënë që ata kanë investuar dhe sot e kësaj dite investojnë në këtë drejtim. Jo, si ministri i Brendshëm a kishit dhënën? Jo, absolutisht. Okej. Dhe si arritët ju ta vendosit rendin brenda rendit njërë, pastaj bandat? Atëherë e fillova për së mbari, tash do fillojmë themelët fillimisht, edhe pastaj ndërtojmë godinën sipas parimit të ndërtimit. Si ndërtues? Po. Si inxhinier ndërtimi? Po. Atëherë të rrëndën do të prish karakatina, do në heq mbledorinat, edhe të dalit toka. Ky ishte parimi në mënyrë. Sa drejtorë shkarkuat? Në figurë. Shiko, fillimisht u shkarku vetëm me një drejtor. Kush ishte? Ai i krimeve, drejtorisë krimeve. Drejtorisë krimeve. Po. Ai që kishte këtë Fatmir Hakani. Hakani, po. Në mos gaboj, kemi një faqe të parë të gazetës Koha Jon, një numër tjetër, i lutem regjia, që është një lajm që hapet gazeta Koha Jon me shkarkimet, po, dhe ja, korrupsioni largon komisarët e policisë, gati largimi, listat e largimit për gjysmën e drejtorëve të policisë për prefektura, komisioni dosën miraton drejtues të rinj. Jo, nuk Dhe sa shkarkuat ju, sa larguat? Shiko, unë bëra një taktik tjetër, se do shkarkoj këto, për këto i zëvendësoje. Për s'kishe? Po s'kishte. Tashi, ai që do ta merrje nga jashtë, apo si ishte puna? Tani, problemi ishte këtu. Unë bëra lëvizjen e pothuajse të gjithë drejtorëve, bëra lëvizjen nga vendet që ishin. Po? Një që ishte në veri e qova në jug. Nga jugu i qova në veri. A lindja Perëndim? Për të prishur si tush atë situatën që kishin rreth vetes. Sidomos nuk lash në përpoqja të mos lej drejtor në një zonë ku ai ishte edhe banori i asaj, ose më saktë Vendali. Nuk ka pas shkarkime masive, pavarësisht se media përcjellte si e para. E dyta, kaluan të gjithë në këtë të dosjeve, patjetër kaluan. Komisioni dosjeve. Hartuat komision, ëh? Patjetër. Kalojshin këta që ishin nomenklaturë e veting që në fund. Po kalojshin patjetër që kalojshin edhe përmes vetingut të komisionit Bexhani. Të figurave. Po, figurave. Pasërtisë figurave. Pasërtisë figurave. Se mund të kishin qenë oficer të sigurimit të shtetit. Sipas kriterit që kishte miratur për parlamenti, edhe që i zbatonte komisioni Bexhani, duke filluar nga i pari e deri në fund. Jo më deri nga kryeministri e deputetët. Politikanë kemi. Po, kaluan. Edhe këta që ishin në nivele të larta, kaluan të gjithë në këtë komision. Dhe pastaj si filluat, si godit 40 banda, se tani kjo ka mbetur në histori. Ju keni shumë kollaj. Atëherë kush janë po. Dhe mendova, ka një disa qeta. Qeta. I mendova, i konceptova disa qeta, disa brigada, quaj si dushë, kupton, grupe për 20 vetësh, 30 vetësh, të cilët kanë në krah edhe në politikanë në gjë. Dhe këta njerëz e kupton ti do të ballafaqohen me një forcë që është shteti. Sipas fjalëve të pleqëve tanë, kupton, me shtetin mos u ngatro, se nuk e del dot. Edhe shteti më i dobët është më i fortë. Vërtet. Prandaj të rita drejtuesit kryesor të ministrisë dhe thash, më jepni location, formacionin e çdo bande. Bande? Po? Mos punon vetëm emrat, apo vendosjen në kuptimin lokalitetin ku ndodheshe, kurse të dhëna për veprimtarinë e tyre, për atë nuk ishte. Këtu doli edhe një problem tjetër. Çfarë problem? Problemi që në vend ngjarje ku shkonte policia, vend ngjarja ishte i prishur. Pra nuk bëheshe as matje, as nuk bëheshe ekspertiza e vendit ngjarjes. Nuk funksiononte ekspertiza. Kishim një institut aty që nuk funksiononte. Për të mësuar që gjithë sektorët e poshtëm, në poshtë në bazë, nuk kishin absolutisht, nuk kishin minimumin dhe një çantë. Megjithatë, në këtë vakum të dhënash, kishim edhe një problem tjetër, sepse mos dokumentimi i një akti kriminal, sillet edhe mos dënimin e mungesën e fakteve e pa provë. Pa provë. Shtoi sa që edhe gjykatat ishin
të intimiduara ose të korruptuara, atëherë dilim, domethënë ai hynte, arrestohesh sot, policia lodhesh apo në sak rrezikon të jetën polici apo oficerët e policisë për ta arrestuar dhe ku ndodheshin 40 banda zoti Poçi? Të gjitha qytetet kryesore kishin 1 ose 2. Domethënë, Tirana sa kishte? Tirana kishte 3 banda. 3 bandat kryesore, po kishte edhe formacione tjera ose në saktë. Durrësi kishte 2-3. Elbasani kishte, në atë kohë që vajta unë, kishte ardhur Koseni drejtor. Drejtor policie, po? Edhe kishte fillu pastrini, po edhe atje ishin nga 3 banda përfshida Cerrikun, që ishte shumë rrezikshme. Shkodra ishte komplet. Si komplet? Me gjithë komisariatin, me drejtorinë e policisë ishte komplet e krimit. Si edhe policia ishte band? Policia ishte komplet, ishin njerëz, aty ishin vesh policë. Do të thotë banda ishte vesh policë? Po, një pjesë. Do të thonë, për Shkodër nuk vlen pyetja sa banda ishin, po ishin policia ishte band. Ishte komplet. Çfarë thua? Ka qenë situatë. Lushja sa kishte? Lushja kishte 1 kryesore dhe kishte edhe 1-2 tjera, po që ishin kundërshtare me këtë kryesore. Vlora? Vlora kishte të famshmin Zani Çavushi, edhe 1-2 banda tjera që ishin kundërshtare. Berati? Tani nuk i mbaj mend, Berati kishte atje një ose 2 banda. Korça? Korça kishte 2-3 banda, po 2 ishin kryesore. Dibra? Dibra do të ketë pas vetëm 1 me sa mbaj mend. Kuksi? Kuksi 1. Tropoja? Tropoja ishte komplet në dorën e me gjithë komisariatin ishte komplet në dorën e. T'ja shpjegojmë atyre që se unë e kuptoj, po ata që na ndjekin tani, si mund të jetë komisariati në dorën e bandave dhe bandat në dorën e komisariatit? Duhet t'ja shpjegojmë këtyre. Këtë që ja shpjegon këtyre sepse këta i dinë të gjithë. Jo, këta të rinj që kanë lindur. Si t'ja shpjegojmë këtyre? Ma mirë mos ja u trego. Pse? Po mos ja u trego se dalin në ndër kupton të gjëra. Po jo, tani po flet ministri i Brendshëm tani, domethënë banda ishte shef komisariati, ishin strukturat e policisë. Në Tropoj. Ishte komplet, po. Dhe Shkodër. Ua. Po Saranda kishte? Saranda kishte grupe që bënin trafik. Trafik? Po. Do të gjithë se ishin 40 banda, ju i identifikuat gjitha. Dhe si e but goditën se ai është operacioni më i rëndësishëm që ka ndodhur në këto? Ai ishte më i rëndësishëm, po ai ishte edhe më i lehti. Jo, e di pse pyeta unë. Nuk të spiononin këta të policisë? Se ti thosh do bësh operacion sot? Tashi ne fillon të ndjekim një rrugë tjetër. Si? Për shembull, goditjen e parë bën Burrell. Po pse Burrell? Pa asnjë lloj. Pa ndonjë arsye. Sepse ju thash, po nuk spionoi në një? Jo, sepse në krye të operacionit vendosa drejtorin e përgjithshëm të policisë. Në atë kohë ka qenë Velim Iftari. Velim Iftari. Po? Njeri me integritet moral, i polici vjetër, pra profesionist i vjetër. Edhe atit nuk e thash se ku të shkonte. A nuk i the tjetër? Jo. Po pse operacionin drejtorin ju? Operacionin drejtorova nga zyra. Po mirë, ju ishit drejtor policie, po ishit ministri i Brendshëm. Tani, unë po bëja punë në policisë. Bukur fare kjo. Do ministri i Brendshëm vetë ti po e drejtoi operacionin. Unë nuk po drejtoj operacionin, unë dhash goditjen, e hartova se i thash tyre më bini një plan se si do të vi. Po? Më prun një plan, kishte nasin të dhënë, edhe më thanë që duam një 3 muaj kohë të grumbullojmë të dhëna. 3 muaj? Po, të grumbullojmë të dhëna. Të mblidhet fshati? Grumbullojmë të dhëna. I thash e du sonde ndarke një listë me bandat. Ma prun darke, dhe them nesër mëngjes, nesër në darkë do bëhet goditja. E kujt më thënë? Do t'jo them më vonë. Dhe kështu e fillova. Do thënë, suksesi i këtij operacioni pas ka qenë 1, që pas keni drejtuar ju, dhe 2, dhe si ke treguar njeriu. Shiko, në ana profesionale nuk e drejtova, unë thjesht monitorova atë. Ne shokët e partisë në Burrell më kishin informuar që atje situatën për në Burrell. Dhe dije që atje ku ishin vendodhi atyre me shtëpia, me gjithë bandës. Po? Dhe në tjetër kohë dije edhe këtë tjetërn që edhe këtë kisha informacion nga brenda policisë që shefi komisariatit ishte out, jashtë loje, bashkë me shumicën e personelit. Atëherë
Në darkë i thash, grumullojmë kaq forca, aty po thotë në shës e këto tjerat edhe me autoblinda, edhe bëra me hartën përpara, bëra një itinerar. Se thush, për të shku në Durrës, ti bish nga Kruja, nga Lezhë, e të kthesh. Bëra një itinerar që s'kishte lidhje. I hoqja ato telefonat, edhe radiot. E si hoqja radiot? Po, i grumullum aty. Hoqja radiot gjithë policëve? Po, gjithë. A prandaj nuk kanë spionuar ato? Ua. Unë nuk Po pranuar aty dozoni radio? Po patjetër. Po sikur thoshte njëri se dozoi radio, si thoi Kleni. I ka punën. Që më i ka tjetë, që rri, mos hajde. A mos hajde. Nuk e di, nuk u paraqit kjo se Qartë. Nuk pati nga nuk pati një reagim. Dhe e goditët domethënë në burrel. Për fat ata ishin njerëz domethënë të gjithë që shkon atje, nuk pat ndonjë tentativë për të bërë në gjë rrugës. Edhe i dhash një itinerar Veli Miftarit, drejtorit përgjithshëm. Po. Dhe në çdo vend që shkonte thotë tash nga të kalojmë, do ndalojmë këtu, jo, do shkoni deri këtu dhe derisa shkon në orën 4 të mëngjesit, mbritën në unazën e Burrelit. Qytetit. Tash nga do vazhdojmë, tha, Veliu, aty ke gjithë dhesh, në anë të rrugës, gjithë ato vilet, sulmojnë dhesh. Sa u arrestuan? Nuk e mend si numër, po ishin një grup i madh. Shpëtoi vetëm kapa banda që ishte në atë kohë në Angli. E si ishte aty? Po populli si e priti? Populli e priti jashtëzakonisht mirë. Veprimi i dytë, i thash, do shkosh mbaruam këta me këto. Sigur pas, ky janë me çlimin e Shqipërisë zoti Poçi. Tani populli ishte i terrorizuar në këto qytete. Po nuk kishte nga e mbante. Edhe mos u çudit, sepse edhe këtu në Tiranë nuk ishte më e mirë situata. Megjithatë, që të mos e dramatizojmë shumë, ideja është kjo, domethënë që i thash veprimi i dytë, shkoni në komisariat. Të arrestoni shefin e komisariatit. Arrestuan shefin e komisariatit? Do shkarkoni trupën komplet, në vend saj do të shkojë një formacioni i FNSH-s me komandant aty, forcat e ndërhyrjes shpejt. Provizorisht. Do të shkrive gjithë komisariatin. Komplet. Ua. Dhe pastaj i ran asetit ekonomik që kishin ata, që e kishin zaptuar, që ishte ajo punishtja e përpunimit të pijeve alkolike. Klos. Tani në gjithë 40 bandat, zoti Poçi, sa ishte numri atyre që u arrestuan? Unë nuk... Po rreth, afërsisht. Nuk më mbam. Jo, mos t'ja thos. 100, 200? Po, dhe më shumë. Dhe më shumë se 200. Dhe banda e fundit ka qenë banda e Tropojës. Si e azjesuat bandën e Tropojës? Atje bëm një goditje të madhe, me formacione, me shumë. Po ndërkohë, disa nga pjesëmarrësit kryesorë, drejtuesit kryesorë të bandës ishin vrarë me atentate. E ke fjalën që pasoj që ishte mbas vrasjes së Zemajdarit? Po pra, po në kohën që isha unë, u vranë 2-3 kryesorët. Po. Me mina, me cahat. U vra dhe drejtori i policisë. Një drejtor policie. Ai u vra nga bandat. Nga bandat u vra. Po. Në zyrë. Ai bile në atë kohë nuk ishte fare aty nuk ishte në Tropoj, nuk ishte i ngarkuar me punë në Kukës. Do të thënë, ai ishte drejtori i Kukësit dhe shkoi atje? Po, shkoi atje, që kishte mbarësi dhe atë, dhe shkoi për se kishte familjen. Shkoi atje, pastaj i burr shumë i mirë, një njeri shumë, polic shumë i mirë, sepse këti të kthehemi prapë aty ku e nisëm, unë këtë punë i bëra me ata njerëz që gjetë atje. Kjo është shumë rëndësishme për ta thënë. Ata ishin njerëz, domethënë që e dinin, edhe ishin edhe patriot, por e dinin edhe vetë, e kishin të rrënjosur ndjenjën e detyrës. Në atë kohë e kuptonti, nga gjithë formacionet shtetërore ose struktura shtetërore,
policia ka qenë e vetmin që e ka lënë me gjak punën. Edhe unë kam ndjerë dhe ndjej respekt për të gjithë ata me të cilët kam punuar deri tek polici më i thjeshtë. Cili ka qenë momenti më i vështirë, zoti Poçi, që ju keni kaluar gjatë 1 vit e gjysmë si ministri i Brendshëm? Shiko, tani gjithë puna ishte e vështirë, po unë nuk më ka, si thuash, kam ditë të përballoj këto situata të vështira të punës, e kuptoni, kam ditë të përballoj me Okej, atëherë, do fokusohemi. Janë 3 ngjarje, zoti Poçi, që kanë ndodhur dhe i keni menaxhuar ju si ministri i Brendshëm. E para, vrasja e deputetit Azem Hajdari, lutem regjia foton e deputetit. E dyta, grabitja, vjedhja e thesarit, atij që dorëzuan në të Çelsat, që unë i quaj kodin e bombës bërthamore, dhe treta, rrëmbimi i një autobusi me pasagjerë shqiptar nga Athina drejt Shqipërisë dhe ekzekutimi i Pegmarsit dhe një bashkëpunëtorit të tij. Tani, jo, të Azem Hajdarit njerë. Tani, lidhur me vrasjen e Azem Hajdarit, ju erdhët mbasi kishin bërë 2 grupe hetimore, një i prokurisë Tiranës dhe një i posaçëm në prokurorinë e përgjithshme. Ju krijuat grup tjetër hetimor apo si u morët me këtë çështje? Tani, me thënë drejtën, edhe vetë ngjarja me Azemin, domethënë vrasja e saj, ishte një ngjarje shumë e shëmtuar, që vetëm e ngarkonte me përgjegjësi shtetin, por mbi gjitha ishte edhe një situatë, kuptonte, që la pasoja mbrapa, në kuptimin që grupet hetimore që filluan për së çështjen, që me drejt Partia Demokratike e kërkonte këtë, po dhe edhe vetë Partia Socialiste e kërkonte, pra politika e kërkonte këtë, që dilte. Këto u blokuan hetimet. Kush i bllokoi? Nuk e di. Por me siguri shteti i ka bllokuar. Unë nuk e di se si ishte puna, por kur erdha unë, këto hetimet ishin mbyllur, kishin kohë që ishin mbyllur. Një norvegjeza, suedeze, një prokurore, çfarë ishte ajo? Ishin 3 norvegjezë dhe një suedez. Siri Frigard ishte si shefe, po themi? Ajo kishte botuar dhe një artikull në gazetat shqiptare, edhe ikte me një shumë mëllef për këtu. Ai artikull është intervista që i ka marrë unë, zoti Poçi, e vetme intervistë që ka dhënë Siri Frigard. Ashtu. Dhe ishte Walter Warnberg, prokurori norvegjez i distriktit të Bergenit. Nuk i kam njohur, nuk i kam takuar. Si takove asnjëherë? Jo. S'kisha lidhje në atë kohë me këto punë. Dhe ishin bllokuar hetimet. Po ne çfarë ishin bllokuara? Si i aktivizuat? Fillimisht unë po përballesha me demonstratat apo më saktë mitingjet që bënte Partia Demokratike në sheshin Skënderbej. Dhe çdo miting dilte me të njëjtën parollë, sheshi mbushesh plot. Edhe kaq ditë kanë kaluar dhe nuk është zbuluar akoma vrasësi. Shteti pengon zbardhjen e çështjes së tjera. Partia Demokratike kishte hik nga parlamenti. Dhe Berisha kishte thënë që unë nuk kthehem në parlament, nëse nuk zbulohen vrasësi. Nëse e mani mend. Po, e maj mend shumë mirë, se unë kam shkruar në libër për të. Me një nga këto ditët, që ishin fillu punën, më vjen ambasadori amerikan, me cilin kam pas, me gjithë ambasadorët kam pas kontakte të vazhdueshme. Bob Frowi. Bravo. I ngarkuar. I ngarkuar, po. Po, i ngarkuar. Takosha edhe me miqtë e Shqipërisë, që ishin të gjithë ambasadorët e Perëndimit me në krye. Organizoheshe fillimisht 10 ditë një tavolinë, dhe pjesë e tavolinës isha edhe unë, që në atë kohë isha ministri Rendit. Po. Paka shumë ishte interesimi edhe përkupimi i tij ishte vendosja e rendit. Ju e dini atëherë që në atë kohë ishin mbyllur të gjitha aktivitetet kulturore, sportive, grumbullimet, nuk lejoheshin grumbullime kështu, festime e këtu, të tash ishin mbyllur, domethënë nuk zhvilloheshe as kinemat nuk funksiononin, etj. Edhe situata ishte, domethënë, gati në gjendje në shtet rrethimit. Ishte heq vetëm ai orari.
Dhe faktori ndërkombëtar që interesuar për shkak të zhvillimeve që po ndodhin në Kosovë. Se harrohet se situatën këtu e rëndoi shumë edhe kriza kosovare. Këtu fillon të vinë makina me qindra vetë. Po në mars të 99-s erdhën për shkak të krimeve që kishin filluar atje nga Miloševići. Erdhën gati 1 milion Që qeveria Majko këto dy do mbetet një histori për vendosjen e rendit edhe për menaxhimin e krizës kosovare. Po e vërtet është. Sepse ju e di që ardhja e refugjatëve, kalimi i këtyre njerëzve që ikshin nga syt këmbët e koton që ishin ndjek shtëpiat, ishin vrarë njerëzit. Edhe faktori ndërkombëtar u angazhua shumë për të sistemuar, ndihmoi Dhe këtu ka një rol edhe policia. Patjetër policia luan të rolin sepse ne i shoqëronim. Po bashkë me ta vinin edhe të tjerë që nuk mund t'i kontrollojë dot. Ose hikshin banin, plus që fillun dolin këto grupet qetet e vogla, edhe fillun gjunin edhe këto karvanet e kosovarëve, jo merrnin makinat. Se grupet kriminale kanë pasur dhe tilla aktivitet. Okej, tani kam një pyetje tillë. Sot janë dënuar vrasjet e Azem Majdarit. Se këtë desha them. A janë ata që ju zbuluat? Neve bëm dosjen, unë një ditë, si që tash, erdhi Froik, edhe më tha që masi më falenderoj për rendin, për që hapat e para që këshim fillum, tha që duhet të hap një hetimet ta për çështjen e Hajdarit, vrasit. Me këtë kusht, Berisha futet në parlament. Edhe atë dite, dola në media dhe thash, pas dite, thash që do hapen hetimet, edhe me gjithashtu veprova të nesme të rrita grupin, formova një grup, me disë tyre kisha edhe 1-2 veta që kishin qenë në grupet për para, edhe fillohen hetimet. Në dore morën 2 specialistë të mirë të ministrisë, këtë problem, edhe fillohen hetimet. Natyrisht, patë shumë vështirësi, sepse një pjesë e gjurmëve apo më saktë provave ishin shtukur, personat caktuar ishin vrarë, personat caktuar ishin larguar nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Megjithatë që të mos zjatëm, ne marrim me shumë seriozitet të, vetë baja kontaktet vazhdueshme, dhe përfundimisht, mbas 4-5 muajsh, dosja u mbyll. Dhe ç'është shkoi në gjyq. Për Për çfarë u vra Azem Majdari, zoti Poçi? Për politik apo për akmarrje personale? Shiko, unë preferoj të mos e ndaj këtë çështje. Ajo dosje u dorëzua organeve të prokurorisë, u dorëzua një kopje u dha dhe ambasadës amerikane. Po? E cila doli te revista Klan atëherë. Edhe çështja u mbyll. Gjyqi dhe arrestimi u bë masi hika unë, nga ministër, nuk u bë në kohën që isha ministër. Kështu që unë nuk e ndoqa, kam lexuar një libër të një ish oficeri policie, vllai i këtij të S'ka problem. Ai u dënua dhe ai u fut në proces. Ai ka shkruar një libër ku hedh poshtë procesin. Pra, ishte një çështje e komplikuar. Unë e di përmbajtjen e dosjes, përmbajtjen e çështjes, por nuk ka kuptim tani unë. Atëherë po të bëjmë pyetje të drejtë për drejtë. Fjala e parë që zoti Berisha tha në konferencë për shtyp në 12 natës, nëse ju kujtohet, më njëherë mas vrasjes, ka thënë: Azemin e vrau Nano dhe Slobodani. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nano nuk ka gisht fare në vrasjen e Azem Majdarit. Po Slobodan Milošević? Atë nuk e di. Nuk ka dalë aty në Ju kujtohet kjo deklaratë bësej?
Jo, nuk e kujtoj, po kujtoj akuzat për nanon, e kujtoj. Slobodani nuk merresh me... A kishe gisht shërbimi sekret serb në atë që ndodhi në 12 dhe në 14 shtator? Pa diskutim. Kishte? Pa diskutim që ato kanë qenë prezent vazhdimisht, po unë nuk di që rol kanë luajtur të shi. Ishte ministri brendshëm? Isha ministri brendshëm, po nuk isha përgjegjës edhe i shiput. Unë isha ministri i rendit publik, unë kisha policin. Okej, gjëra e dytë ishte ajo që ju morët Qelsat, ju lutem regjia, janë 2 foto? Nano nuk ka gisht. Nuk ka gisht. Jo. Kjo është fotoja e parë. Nano është viktim, bile, e heqja nanës, ajo është viktimi kësaj vrasje që nuk kishte gisht fare. Nuk kishte gisht. As kishte urdhëruar, as kishte absolutisht. Nuk rezulton në asnjë. Jo. Kjo është fotoja e parë. Kjo është fotoja në Krab, është vjedhur thesari dhe duke kryer veprime. Këtu ka policë, zoti Poçi, oficer policie, ekspert dhe prokuror. Madje shquaj atij Agim Tiranën, drejtorin e drejtorisë së timit të prokurorisë së përgjithshme. Dhe fotoja tjetër, ju lutem kthej edhe një herë regjia, është fotoja duke numëruar monedhat e arit të vjedhura. Tani, ky është zoti Agim Tirana, drejtori i drejtorisë së timit dhe këta janë ekspertët, prokuror dhe ekspertë të tjerë. Tani, çfarë ndodhi, po të lutem në mënyrë të përmbledhur? Në fakt ta po numërojnë ato që kishin mbet këtu në fotografi. Nuk po numërojnë ato që ishin vjedhur. Se ato që kishin mbet, Tani çka kishte ndodhur? Ç'a ndodhi dhe si ndodhi kjo se Berisha tha, e vodhi Ilir Meta tha. Jo. Tani ka gisht Ilir Meta ta sqarojmë këtë si jeni njeriu më kompetent. Absolutisht. S'ka gisht. Jo. Absolutisht. Se një nga akuzat më të rënda që ishte bërë Ilir Meta është që ai vodhi thesarin e Krapës. Akuza ju bë, po ju e pat që Ilir Meta nga kjo akuzë nga kryeministri u bë president. Pra nuk u vërtetua asgjë. Edhe e vërteta është që Ilir Meta nuk ka pas fare gisht. Nuk ka pas gisht. Absolutisht. Okej, e thot një njeri kompetent si ju. Tani, çka kishte ndodhur? Si ishte ngjarja? Shiko, se nisëm me këtë punën e thesarit. Kjo ka qenë një për mendimin tim ka qenë një episod që mu personalisht nuk më kushtoi në vëmendje të madhe. Në kuptimin thesari si që erdhi nga Çorovodo, është vendosur në kohën në Krap. Pse u vendos atje dhe si u vendos atje, askush nuk e di, është çështje tjetër. Në tunel. Në tunel, përndaj. Në kohën që unë kam qenë ministër dhe para me, policia kishte vetëm një detyrë. Të ruante perimetrin. Nga jashtë. Nga jashtë. Po brenda. Nuk mund të hynte policia. Po inventarin kush e kishte? Policia pra kishte e kishte marrë në ruajtje si merrte në ruajtje për shembull ambasadën X. Jo se ç'a bësh ambasadë. S'kishte drejt të futeshe. Sa flori kishte atje? Nuk e di. Edhe sot nuk e di? Jo. Po mirë, atje ishin vetëm monedha apo kështu lingota ari? Jo, s'kishte lingota. Vetëm monedha. Ç'a monedha ishin ato? Në kohën që unë kemi hyrë aty monedha bashkë me grupin, atje ishin në atë dhomën ku ishin këto, ishin në 2 dhoma, po në dhomën ku ishin këto, ishin disa arka të shpartalluara, të hedhura kështu, edhe monedha të derdhura në tokë. Në tokë, Po. Po mirë, kur pikas aty? Kur morë veshin që është vjedhur thesari? Shiko, juve mediat, edhe kush i tha medjes, e morët vesh të parat në momentin që unë jam njoftuar nga shefi, nga drejtori policisë, po ai nga shefi i ruajtjes objektit, që një nga dyert e jashtme fare, prej metali, betoni, për shkak të ujit që kishte rrjedhur vazhdimisht atje, ishte kputur njëra nga menteshat, nga 4 menteshat, apo 6 menteshat që kishin 2 dyert, 3 njëra tjetër. Dhe njëra ishte kputur nga ndryshku, dhe kishte lëviz dera pak. Me qenë se këto dyert kishin mbrapa një minë. Ishin minosur, ha? Ishin minosur dyert. Do të thënë që po të hapje derën? Po të shtyje derën, shpërthente mina, dhe ai që hapte derën ishte i pari që fluturonte. Po si hape dera pa shpërthyer mina? Ishte me një kod. Kodi tash ishte... Kush e kishte kodin? Kodi ishte në një kasafort tjetër, edhe gjysma kodit merreshe nga policia dhe gjysma kodit merreshe nga governatori i bankës. A e kishte governatori i bankës? Po kjo ishte... Po mja i qesi që mori ti, qa hapte ai? Ai hapte një kasafort lart në katin e 3. Qa kishte brenda kasafort? Brenda kasafort kishte një zarf tjetër ku ishte shënuar kodi i... A ti ishte kodi? Po, gjysma e kodit. Gjysmën e kishte ai guvernatori? Po. Kur bëshin bashkë 2 koda, hape dera?
Polici që ishte atje nuk mund të hynte brenda pa pasur kodin. Edhe s'kishte detyrë të hynte, e kishte të ndaluar. Atëherë si u vë, Policia. Zoti Ministër? Tani, kur ndodhi kjo, Po, pikërisht sa morëm njoftimin, unë largova njerëz që shkojnë me idenë që shkojnë cili është dëmi i asaj dhe shkojnë ta ngrenë avash atë. Në të njëjtën kohë, lajmërova edhe guvernatorin e bankës për t'i thënë që kështu ka ndodhur. Ka ndodhur kështu, por megjithatë nëse do duhet për ta riparuar këtë, Duhet hapur dera, kodi? do të shkoni me kode atje dhe ndodhi. Këtë i mësova ato ditë që ndodhi kjo, se unë nuk i dija. Unë dija atë çesat që i lej aty dhe unë aty ku më tha Petro i lash. Po dhe çfarë ndodhi? Edhe më duk pak e çuditshëm kur Petro thesari. Le çdo këtu Se për të qeshur fare. Po dhe çfarë ndodhi pastaj? Mi po me njëherë media është vjedh thesari. Politika u ngret në parlament, u ngret thesari. Para Tha Berisha është vjedh thesari. Po, këta e dini që thesari që ka vjedh pa hap derën, pa hyrën, pa inventar. Kush këta e dini? Po pra media dhe Berisha. Jo, media tani ti në media tani Berisha e dinte që ishte vjedh thesari. Shiko, Berisha politika e ngreti shpërtheu më njëherë pa marrë vesh Çka kishte? sa është vjedh apo s'është vjedh herë. Ata e dinin. Dhe ju çfarë Kjo më bëri përshtypje. Dhe ju çfarë bën zoti Poçi? Atëherë u mblodhëm tek zyra e kryeministit asaj kohe. Te Maj. Bashkë me, jo, ishte Meta. Ishte Meta kryeminist, po. I kishte ikur Maj. Bashkë me guvernatorin e bankës dhe shqyrtuam problemin. Cili është ai? Dhe gjëja e parë që vendosëm Po? është me qenë se kishe shumë zhurmë në parlament. Filluam bilet sulmojnë dhe Metën. E ka vjedh Meta. Atëherë vendosëm edhe ngritëm komisionin. Kishte një përfaqësues Ministria e Rendit dhe një përfaqësues në zëvendës guvernatori i bankës. Po? De facto ato ishin pronarët e kësaj. Ne s'dinim as sa ka marrëna, as sa ka jashtë. Dhe i hapët me kod. Dhe shkuam atje me hap me kod. U futu ty brenda? Unë nuk hyra, kam hyrë më vonë pastaj. Po hapja u bën nga Dhe komisioni. çfarë para tha? Dera parë u hap, Po? pas saj vinte një derë tjetër, E dytë? dhe aty midis dy dyrëve u gjet edhe një dorë e kputme. Ç'a thua? Po. Do njeriu. Dorë njeriu e kputur. E kputur? Po, Që do të thotë që që kishte tentuar. dikush? Atëherë na Dhe- tregu, dhe kishte lënë dorën aty? Na treguan dhe historikun që Ua. ky vend Po? ishte sulmuar në kohën e ngjarjeve të Në feshtatës. NATO status. I gjithë sektori apo i gjithë Si ishte sulmuar? Nga godina kush? nga njerëz që kishin ardhur aty fshatar, qytetar, kishin ardhur aty dhe kishin plaçkitur se aty ka qenë parashiku komanda në kohë lufte e udhëheqjes Komunizëm. komunizmit. Do vinte edhe udhëheqja, kishte edhe spital Do brenda. thënë dhe kjo e dorës ishte e asaj? Kishte edhe spital brenda. Po, kishte edhe spital. Nuk e di tash kjo dorës se çfarë date. Po kjo kishte edhe spital brenda dhe ata erdhën plaçkitën. Morën dhe aparaturat mjekësore aty që kishin pru kinezët gjithë komplet. Po jo, po nga futun ata, zoti Poçi? Kjo nuk ishte lidhje hyrja në këtë, domethënë në godinën kryesore, nuk ishte lidhje e cila zhvillohej e gjitha brenda në mal. Po? Tuneli ishte tjetër. Kishte një hyrje tjetër. Nga e kishte hyrë? Po aty po kishte një hyrje tjetër. Nuk hyheshe në ballë, po hyheshe në një tunel tjetër, Ai hyrë nga një hyrje tjetër ata? një tunel tjetër, po. Do thënë, jo nga e arimi? Jo, ishte hyrje tjetër. Po mi pse ajo nuk e kishte Ishte të njëjtën? tuneli veçantë ky. Po pse nuk kishte edhe ajo të njëjtën dyrë me Kush ajo? ajo hyrja tjetër? Pra, hyrja për në tunel ishte me to 3 dyrë. Po. Unë nuk e di se kush i kishte vendosur. Në kohën e Partisë Punës, se atje s'kishte Florin atë kohë. Në kohën e Partisë E Punës. pra ata si ishin bërë për Floririn. Pra, kur kanë ardhur thesari prandej, Po. shteti asaj kohe I ka vendosur aty. kanë vendosur në këtë, kanë gjetur arsyeshë, aty ishin 2 dhoma. Atëherë nga ishin futur, nga mos ishin nga ato të ajrimit nga lart? Tani në kyrën që i bëm atje, po shikoni me kuptonti, ishte bërë një inventar në kohën e pa filluar hetimet, na thanë që ishte bërë një inventar në kohën kur detyrën e ministrit e mori Neritan Ceka. Po, që në feshtat. Ai kishte kërkuar të bëhet kjo, brenda normave, normal, edhe kishin shkuar atje dhe kishin bërë një inventar, e kishin firmos zëvendës guvernatori bashkë. Mirë, ata e kishin krahasuar me inventarin Unë më parë. kërkova inventarin e pashëm dhe nuk u gjet. Ata bën, me sa duket, kanë bërë gjendjen.
Po jo krahasimin. Ja. Apo aty nëse s'kam bërë krahasimin, ata s'kam bërë asgjë, pse? Atë nuk e di. Unë po të them se si është situata. Pra, filloj një që me thënë të drejtën, neve u angazhuam thjesht në hetimin e çështjes, ngritëm u ngrit një grup i përbashkët me prokurorin. Po dhe gjetët? E mori një prokuror ushtarak dhe hetimet mas hikjes time u ndërpren. Do edhe një foton para. Tani sa vete u arrestuan zotë Poçi? Ne arrestuam në kohën time arrestuam një personin jo s'është asnjë. Jo, këta janë prokurorët që po numërojnë monedat. Neve filluam hetimet, caktuam një grup. Jo, sa u arrestuan? 7 veta? Po, gati 7 veta. Çka ishin gjithë banorët të fshatit? Jo, një pjesë ishin po banorë të fshatit, po një pjesë nuk ishin më në fshat, ishin. Po çka ishte një kolonel? Kolonel ishte njeriu që përgjigjesh pra pika e kontaktit e Ministrisë së Brendshme. Ai ishte i përzierë në këtë apo thjesht si përgjegjës? Shiko, ai rezultoi domethënë arrestimi i tij, po me sa duket edhe nxituar sepse nxituar. Më vonë ai u lirua. Tani një pyetje kam. Sa monedha gjetët? Nuk e di. Po jo, të konsiderueshme? Nuk e di fare. Son konsiderueshme ishin shumë. Shumë, po ku i gjetët? I kishin në shtëpi fshatarët? Kur sa u gjetën kështu? Po. U gjetën shumë pak. Po sa? Deri në Elbasan, deri në Shkodër kishin shkuar, po. Po çai çojnë për të këmbyer? Me sa duket, nuk janë mbant aty. Ata nxjerrin një tjetër dhe ata na thanë pastaj që këtu kisha ardhur në kohën e Trazirëve, kisha ardhur një mikrobus, një furgon me punonjës të Shikut. Të Shikut Kos Berishës? Po, ata kishin hyrë atje brenda. Po i bie përpara 97-s. Po, po. Përpara 97-s. Po, në kohën e 97-s, pra Trazirat u bën 97. Po mirë, po identiteti i atij personit, u gjetej personi që ishte me një dorë, që kishte lënë dorën aty? Nuk u gjetën njëherë, Ja. Asnjëherë? Po si ka mundsi, çfarë jetimi pas kanë bërë pasaj aty? Sa di? Tani, për ju u mbyll kjo çështje dhe nuk u zbardh? Nuk u zbardh. Nuk u zbardhur, Ja. Dhe sot kjo çështje nuk është e zbardhur. Ja. Ky që nga skandali i madh, zotë Poçi. Wow. Po pse pasaj thoshin e ka marrë Ilir Meta, ata pas kanë marrë të tjerë? Unë thash, unë nuk e di kush e ka marrë, edhe kur janë marrë dhe sa herë janë marrë. Dhe sa herë, Sigurisht. Ua. Unë di këtë, të them që atje është vjedhur Thesari, sepse ekzistonin gjitha shenjat. Ata që kanë marrë Thesarin në kohën e Trazirëve kanë pas me vete edhe njerëz që i dinin kodet, qofse ka qenë minuar dhe në atë kohë dhe do të ketë qenë, sepse, si thash, por mbasi këtë e mori në dorë Ministria e Rendit Publik, atje nuk ka pas ndërhyrje me dhunë, ose pa dhunë, ndërhyrje tjera për të futur. Do të shmarrë vetëm në atë kohë, thoni. Po. Okej. Gjëra tjetër, zoti... Do më thoni, qofse, do të them kështu të datoj, në kohën masi grupi, kur ishte njëri tani ministër, edhe Petro, sigurisht, po dhe ky guvernator Shkëlqim Cani, atje nuk janë bërë ndërhyrje më. Nuk ka pasur ndërhyrje? Ja. Okej. Foto tjetër është edhe ngjarja shumë e rëndësishme, po e rënd, e marrjes pengti një autobusi nga një djalë nga Burreli, Flamur Pisli, ky është, i cili e mori në Greqi me 20 e ca pasagjerë, mos gaboj zoti Poçi, dhe u fut në Shqipëri. Dhe pastaj ky është ekzekutuar nga Renea bashkë me një shokun e tij. Tani ta përmbledhim se do na harxoj shumë kohë dhe pjesa e parë. Çfarë ndodhi dhe si e zgjidhët se kjo ka qenë nga ngjarjet më të bujshme, madje mes dy shteteve. Unë kisha 10 ditë që kisha filluar detyrën dhe kajtërasisht, duke u larguar nga një ftesë që më kishin bërë në Rognar me rastin e fesës Slovenisë, më duket. Më vjen një pjesëtare e stafit në ambasadës greke dhe më thotë, kështu ka ndodhur kjo, dhe kërkojmë nga juve thotë që të lejoni futjen e këtij autobusi thotë, me gjithë pejgamberçin do të futet në Shqipëri. Edhe si ngjarje ishte krejt e papëritur, por dhe nuk e di ç'ka kompetenca kishe një. Domethënë, ky e mori autobusin në cilin qytet në Greqi? Një qytet në veri të Greqisë. Po, në veri të Greqisë. Dhe po drejtoi për nga Shqipëria.
Historia kishte qenë kështu. Po? Po në atë moment që më thanë dhe shumë pak. Historia ky ishte një djalë që punonte prej kohësh në Greqi. Emigrant. Me sjellje korrekte. Deri në atë kohë. Njeri domethënë që s'kishte pas probleme. Punonte kohët e fundit tek zyra e shefit, po them tash, ku e di se kishin ato, të një komisariati policie. Një punojës, një funksionar i të lartë. Një funksionar, jo shumë të lartë, po aty punonte, baçë në kodë unë. Shërbente atje. S'kishin pas asnjë konflikt, asnjë problem, siç morën vesh më vonë. Por një ditë të bukur ai kërkon pagën e munguar për disa kohësh, ishte ai si Egipte. Ai është përgjigjur në mënyrë shumë arrogante, i ka thonë që po të maj me bukë, po të maj kështu, pare nuk t'jap, po ke premtu i thaj pagën. Për sa bëhesh fjalë? 60.000 kërkon të ky. $60.000. Për punën e bërë? Për punën e bërë atje. X kohë. Si pas marrëveshjes që kishin pasur, me sa duket, mund të hyjë këtyre detaje më tani. Ai i kishte refuzuar, dhe kur ky kishte ngulur këmbë dhe kishte filluar ta bënte çështje këtë punë, ai shkon e merr dhe arreston e fut si njeri që pa dokumenta. Si i palishëm, domethënë, kalim kufiri. Po, e palishëm. Dhe fut në burg. Dhe futi në burg atje. Jo vetëm kaq, po atje shkoi dhe një grup kriminalësh rusë që ishin aty. Në burg. Po në burg e përdhunojnë. E kanë përdhunuar këtë, ëh? Kjo është historia që mësuam neve, edhe nga familja e tij. E kanë dhunuar atje, me kanë rarë, kanë dhunuar dhe në forma tjere. Shumë e rëndë, shumë e rëndë. Atëherë ky gjysmë son një karizmë sa duket në I tronditur, jashtëzakonisht. Një djalë i mirë, djalë i edukuar mirë. Babai i tij ishte heroi i punës socialiste. Traktorist i famshëm. Në atë kohë i shkreti ka qenë njerëz të mirë, njerëz punëtor, njerëz. Dhe ky domethënë reagimi i këtij pastaj ishte fiks duke me këtë, po themi, tronditje, ky mori peng autobusin. Ky shkoi dhe e zgjidhi kështu këtë punë, me sa duket. Mori. Po pse drejtuan nga Shqipëria? Autobusin peng. Autobusin që me shofer grek. Me shofer grek, edhe me gjithë grek brenda. Brenda s'kishte asnjë shqiptar? Asnjë shqiptar. Asnjë shqiptar. Njëri prej tyre ishte shoku i tij. Po? Po ai aqëlloi rastisht aty, ishte. Po pse ishte me të njëjtat rroba ata? Si? Me të njëjtat veshje. Ky në fakt paraprakisht, para se doli, kur doli nga Greqia. Ja, mund ta byll, nuk ka problem, mund ta mbyllësh atë ose të kalosh në silent. Nuk ka problem, një sekond, presim pak sekonda, jemi duke folur edhe një herë për Flamur Pislin, një djalë shqiptar nga Mati, nga Burreli, që mori peng autobusin, por pas ka pasur një arsye të jashtëzakonshme. Ky erdhi në Shqipëri, para se të merrte, erdhi në Shqipëri, doli nga burgu, erdhi në Shqipëri, shkoi në shtëpinë e vet, nuk ju tha asnjë gjë prindërve, çfarë kishte ndodhur, i tha që kështu ai greku ma punoi kështu. Dhe një ditë të bukur, atëherë ishin armët sheshit, merr automatik, një dy automatik, disa krera e vete, ndoshta edhe një bombë, se thonte që kanë bomba thonë. Dhe ku iku? Greqi. Iku kthy prap Greqi atje. Iku klandestin, nëse jo. Klandestin kishte iku herën e parë, klandestin erdhi. Klandestin iku prap. Shkoi atje, mori një autobus, e përgatiti plan, mori një autobus dhe ndaloi aty në autobusin, ju ofruan këta me kamera, me gazetarët dhe bëri një deklaratë. Unë tha, këtë autobus nuk e lishoj, në qoftë se juve nuk më jepni $60.000. $60.000 që më takon. Po pse u nis drejt Shqipërisë? Prit, ata i prun. Ja sonë atë? $60.000 me çantë. Atëherë ky vazhdoi akoma si tush hakmarrin e vet. Po pse si mori? Se ishte dirë se vet. Tani e këta se dim se unë fillimisht e refuzova të futjen. Që autobusit futej në Shqipëri. Ata ngulën këmbë përmes kryeministrit, përmes ministrit jashtëm të asaj kohe, ke unë. Unë nuk refuzova, më në fund Dhe kjo në duhesh në 23 pengë grek? Me kërkesë
bile dhash urdhër të vendosen blloqe në hyrje Në Kakavi? në Kakavi, jo në Kakavi, Në po Kapshtic. në Kapshtic, vendosen blloqet, po të bllokohet autobusi se po hese me shpejtësi. Me shpejtësi, da? Përfundimisht, unë nuk e dija që 3 muaj përpara ose 6 muaj përpara në Athinë kishte ndodhur po njëjta gjë. Kishte ndodhur një pegmarrje tjetër. Po, me një rumun. Dhe si kishte Nuk përfunduar? i mbaj mend, ajo kishte përfunduar me vrasjen e shumë vetëve. E shumë e 7 mos e Po, ndërhyrja e policisë e bëri më shumë agresiv, edhe u vran Dhe ishte shumë delikate edhe kjo. edhe qeveria pat shumë kritika edhe Qartë. komuniteti me drejtë kupton ti. Ta nuk donin që kjo e njëjta gjë të përsëritesh prapë aty dhe na lanë se tu çdo gjë jashtë neve. Neve pak kishim probleme, morëm dhe këtë përsikur. Pa asnjë përvojë. Ne kishim në atë kohë që të flasim bashkë që shkova unë, ishin gati 28 ose 30 pengje, pengmarrje në Shqipëri, sidomos Shqipërinë e Jugut. Wow. Edhe na duhesh edhe kjo, na vite nga Greqia. Imagine- Tani, me pak fjalë, me ta më përmbledhin. Si e zgjidhet? Si u zgjidh kjo histori? U fut ai në Ne i Kapshtic. propozuam një zgjidhje këtij në të hyrë në dalë të Liberazhit. Ju flisit me babain, e kishit në zyrë. Po, fliqa me babain e tij dhe ai disa herë i tha djalit që ndaloje këtë. Mbyllë këtë punë. Pa ai me sa duket kishte momente që binte, ndërkohë e mora dhe unë dhe thash i propozova një rrugdalje. Fole vetë me këtë, Po. Fole vetë me... I thash merre ato para që të takojnë, edhe ik, merr dhe një makinë, edhe ik ku të duash. Unë të siguroj që nuk do të ndjeki njeri pas për këtë veprim. Domethënë këtë ja the me bindje, Po. Leri ata pengjet atje, se s'kan asnjë faj tash. po s'kishin faj, çfarë faj kishin ata? Ata janë qytetarë, nuk të kanë asnjë borxh, e kupton ti? Mos krijo, mos i përkërkitëso gjanit. Po ta jap të mundësi do të dalun garant. Nuk të ndodh gjë. Fillimisht pranoj, bëri sikur pranoj, domethënë, mas një çerekore, se kishim ndaluar në një vend atje. Mas një çerekore, prap e kapan ato Krizët? krizat e veta Dhe çfarë bëri? filloi ulorinte, do të hull bomba do hap. I thash pastaj hapeni rrugën, i thash atyre, dhe vazhdoi rrugën. Po mendonin ku do shkoj. E ndalum prap diku po zbartën atë kohë, se dhe nuk mund vepronin pas zbart. Se kishim të ndërhynin, po kishim frikë se mos vriqim edhe në një pasagjer. Po? Diku në ngjitje të Krapës, në një serpentin, aty e bllokum me një makinë që e bëm si sigurisht e prishur, dhe ndaloj aty, autobusi me gjithë. Aty filloi, pastaj ai ulorinde dhe shkoi në ambasadën greke do të E do të vinë në ambasadën greke? Aty Çfarë që- bën në ambasadën greke? do futesh aty dhe do hidhte bomba ku diu. Nuk e Ta di. sulmonte me armë. Me sa duket nuk ai djalë ishte E kisha të problemet, tronditje. rënditje. Po dhe? Çfarë bën në ato momente? Si u zgjidh? Atje çum një grup Trenes, kaq. trenes, Po, po, mbaj mend. trenes të servitur mirë, të cilët do bëjnë futjen Ndërhyrje. tre drejtime ndërhyrjen nga anash, nga dy anët, edhe mbrapa, duke thyr xhama, duke fut brenda. Në atë moment ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur konkretisht, e kuptonte, por në atë moment vjen ndodh një shkrepje arme brenda dhe hapet dera për të dalë ai që ishte Shoku i tij. shoku i tij. Po? Ai del sa hedh hapin e parë, bjen në tokë, Des? vdes. Ai shoku i tij. Po? Siç doli nga ekspertiza nga një plumb rekoshet që ai kishte Që ky? qellu ky për të shti gjoja në ajër. Do të ju po thoni që flamur Pisli ka qelluar në ajër dhe një plumb rikoshet ka zënë shokun e tij. Po. Po, dhe në këtë moment Në këtë momente kur ndodhi kjo, personi që ishte ngarkuar atje për të mbuluar grupin që do hynte, po? kujtoi se ky po filloi të vrasë njerëz pengje. Edhe i goditi, Dhe qelloi. e qelloi. Dhe u vra. Edhe u vra. Dhe kështu mbyll kjo. Edhe u mbyll. Si e ke përjetuar këtë si ministër? Natyrisht, Keq. jashtëzakonisht keq. Me thonë drejtën, Shumë e rëndë. do bëheshe pasaj kjo çështje, Shiko, bile kjo ishte përjetimi më i rënd, jo puna, se sa kjo kur ky ishte përjetimi më i rëndë që ke kaluar si ministër? Jo, nuk ishte ky, po kjo që do të them tani ishte përjetimi më i rënd, domethënë kur dëgjoja që vriteshin njerëz, sidomos të rinë atko, nuk e di pse një tronditje të brendshme. Po sigurisht.
Se më vjen dhe komunikata çdo mëngjes, komunikata për çfarë kishte ndodhur. 24 orë. Shikoj që pjesa më e madhe ishin të ri. Për motive dobta. Jo, nuk justifikohet zoti ministër ajo që mori ky peng, po edhe ata që i kanë bërë flamur Pislit është shumë e rëndë. Po pra, kjo është një dramë. Është e rëndë, mos ka fjalë për ta shpjeguar. Por në ato periudha Nuk justifikohet kjo që bëri. Jo. Por tani me atë që i bën këtij shqiptari, sepse kjo simbolika është sa që ka vojtur. Okej, kalojmë foto të tjera, ju lutem regjia që ta shtojmë pak ritmin. Kemi disa foto zoti ministër që unë dua. Tani ju jeni aty në cep fare? Po. Se keni këtë foto? E keni këtë foto? e kam. E ke? Po. Tani Partia Socialiste e kohës Nanos dhe tani Partia Socialiste e Edi Ramës. Cili është dallimi? Shiko, nuk mund të bësh krahasim. Janë dy gjëra që nuk krahasohen dot. Pse? Nuk krahasohen dot sepse janë gjëra të ndryshme. Po të ndryshme, po Jo, janë të ndryshme. Mund të krahasosh si kush është. atëherë po them, kush ishte Partia Demokratike? Ajo e drejtuar nga Fatostano apo kjo e Edi Ramës? Në kohën që Nano ka qenë kryetar partie deri në 2005-ën, në kryesitë dhe në forumet e partisë deri në forumet poshtë diskutoheshe shumë lirshëm. Po tani? Bëheshe debat. Unë personalisht kam bërë shumë debate, sepse kam qenë pak tip antikonformist për natyre, por qoftë Nano, qoftë edhe shokë të tjerë, kolegë të tjerë, se partinë nga 93 e tutje deri në 97 e drejtoi Servet Pullumi. Po, si Nano ishte mburr. Pra edhe me Servetin, Serveti ishte një burr shumë i pjekur dhe një udhëheqës shumë i zoti. Ai dinte të mbante ekuilibrin, ashtu dhe Nano dinte të tërhiqesh kur mendonte, dinte të bënte debat. Unë nuk e kam parë një herë të bërtasit të nxehet e kuptonte. Kë? Nanon. Po Rama? Po me Ramën nuk kam punuar në parti. Ai ka një stil tjetër. Ai vetë ka thënë që kjo parti është e rilindur, domethënë nga Po ka rilindur me vërtet? është një gjë tjetër, është një fëmijë tjetër. Jo, një gjë tjetër, po ka rilindur për mirë apo është një gjë tjetër? Ka bërë hapa para për Partia Socialiste apo pas zoti Poçi? Po të shiko, nuk mund të bësh krahasime të tilla sepse edhe një herë tjetër po të them, funksionon Të pas ka dëmtuar kjo që e larguar nga politika. Sot, më sa duket, sot shiko, unë kam kur nuk jam pjesë, nuk mund të gjykoj tash sipas gazetave, sipas. Me pak fjalë, si është futur Fatostano në histori? Ishit në varrim besoj. Po, patjetër. Shiko, se desha të kthehem prapë këtu. Edi Rama ka ndërtuar një parti tjetër. Atje nuk ka më historik. Socialist ka atje? Nuk e di çfarë janë. Nuk e di çfarë janë. Nuk e di se s'ka program. Ai vetë ka deklaruar nuk ka program. Por kjo mënyrë e kthimit të partisë, atë edhe kuadrot që janë atje nuk zgjidhen sipas procedurave që kemi pasur. Po si e votuat, si e zgjodhet mirë? Ku e zgjodh? 2005. Në 2005. Si u zgjodh? Patjetër me votën e popullit. Jo, të popullit socialist. Po pse qeshët? Po që sepse u shumë zgjodh. Po i la Nano fare, e la kryeministrinë, e la dhe partinë, tani ta themi. E dha dorëheqjen, po. Ai e mori. E mori apo e fitoi? E fitoi. E fitoi. E meritonte? Edhe zgjedhjet po fiton. Po patjetër. Tani, jo, këta e preket shumë bukur. Tani, mund të akuzosh zoti Rama për shumë gjëra. Por Partinë Socialiste fituese si zoti Rama se ka bërë asnjë në këto 35 vjet. E vlerësoni për këtë gjë? Shiko, unë nuk mund të bëj vlerësim të tillë, kupton, sepse thash edhe herë tjetër, unë kam punuar në një parti që ka pas rregulla. Po tani? Tani nuk ka. Nuk ka rregull. Jo. Pas ka bërë përpara. Nuk ka statut. Pas ka bërë përpara Partia Socialiste. Ose ka rregulla të tjera që janë më tepër administrative se ashtu. Rama humbi 2 mandate, do të thonë humbi 2 zgjedhje. Në kohën që Nedi Berisha. 2009 thënë. Humbi Rama vetë. Zgjedhje të përgjithshme flas. Vetëm 2009 ka humbur Rama. Se zgjedhjet lokale thonë ju.
Po pra, Partia Socialiste ai humbi një palë zgjedhje. Zgjedhje përgjithshme ka humbur vetëm 2009. Po, vetëm 2009. Sekretar. Po, sekretar. Të 2013 erdhi në pushtet. Dhe ka 4 herë që ka fituar. Po. Me sa duket kjo funksionon në kushtet e Shqipërisë tani, ku ka një parti demokratike që s'ekziston as ajo, me rregulla, me norma, pa programe, pa. Do të pyesë për atë. Ti voton Partinë Socialiste? Po. E voton? Po, patjetër. Partia Socialiste votoi tani. Unë Partinë Socialiste kam votuar vazhdimisht. Je antar i saj, vazhdon. Patjetër që jam antar i saj. Foto tjetër. Tani, se është e kolegës Anila Basha, na ka marrë malli zoti Poçi, këtu po diskutohet mbledhje kryesisë, me kamera, me gazetar, të bëhet ky ministër, të bëhet ai kështu, të bëhet kështu dhe votoje. Ne s'ka më zoti Poçi, na ka marrë malli. Si ka mundësi u ka ndisë kjo parti kështu? Po ju pse ju ka marrë malli ju? Po kishte lezet. Na ka marrë malli neve. Ty s'ka marrë malli? Që të votohet. Të votohet për gjithçka, nuk të ka marrë malli? Po s'jam atje. Jo, atëherë po ta riformuloj pyetjen. Si e përcjell ti, si e kur shikon ti Besfort Lamallari, ministri i drejtësisë, u mbyti shkreti, që kollaren kështu. Ai zgjidh asgjë. Po nuk e njoh. Nuk e njoh. Jo, një Edi Ramën ti. Tani si zgjidhet një ministër pa ditur gjë? Ai e din. Ai bën qeverinë, ai bën. Këtu vendoset që jo këtu vetëm. Po jo më këtu për 3 antarët e qeverisë votoheshin edhe në KPD. Po. Deputetët miratoheshin ose propozoshin nga baza. Po si u ka ndjesë? Po kanë ndryshuar, prishin për këto rregulla. Po si u ka ndjesë të shuju? Pse u ka ndjesë? Kanë dalë rregulla të reja. Foto tjetër. E marrën të foto? Po. Nuk e kujtoj ku është, po. Velim Yftari mbrapa? Ai që është në krahun tim të majt, është shefi i FBI-s, i misionit FBI-s që ishte pranë Stivi, që ishte pranë Ministrisë Brendshme. Kishte shefin e FBI-s? Po, dhe iku shefi i misionit FBI-s që ishte këtu. Po. Jo i FBI-s madhe. Po. Dhe edhe ishte, na kanë dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme, edhe këta edhe partnerët evropian. Edhe evropian. Foto tjetër. Edhe këtu me Velim Yftarin dhe me drejtor, në mos gaboj, kush është zotëria? Është drejtori i qarkullimit. I qarkullimit të sekoj dhe Velim Yftari drejtori. Edhe ai një djalë shumë i mirë. Tani, e di pse na ka marrë malli tjetër për konferencë për shtyp të ministrit brendshëm. Pse bëni ty atëherë ja këtu? Analizat ishin të hapura. Konferenca shtypit të hapura. Ore, çka ka ndodhur me ju socialistët? Juve nuk po kuptoni që kanë ardhur kohë të reja. Jemi të vjetër edhe ne gazetarë tani, mirë ju. Ju nuk po kuptoni që kanë ardhur kohë të reja. Sinqerisht të them, unë nuk mund të kritikoj. Është kjo pas është kjo. Sepse po të filloj të kritikoj, do të them që nuk njoh situatën ku zhvillohet. Jo, kjo s'ka lidhje me situatën. Jo, një minutë. Do na ndjekë dhe gazetarët të rinj që kemi aty. Kjo nuk është bërit konferencë për shtypin mos zoti Poçi. Kjo nuk është partia socialiste e reformuar ose në rrugën e reformimit të saj. Kjo nuk është ajo parti që ne përgatitëm deri në ditën kur lam me të mirat që lam pushtetin ose më saktë në 2005. Kjo është një parti e re. Ose më saktë një form tjetër e asaj. Ashtu siç din ta bëj Edi Rama. Foto tjetër. Këtu është ministri grek. Ministri grek? Po. Po? I brendshëm, një burr shumë i mirë, i Zotit, me të cilin kam pas marrëdhënie shumë të afërta. Po? Këtu jemi për një vizitë ka ardhur në Shqipëri. Ai ka ardhur një 4 herë, unë kam qenë një 5 herë në Greqi për vizitë, gjithmonë nuk duke koordinuar. Qartë. Foto tjetër. Këtu jeni me aktorin e madh amerikan Michael Douglas. Po. Ai erdhi për çarmatimin dhe preu në Elbasan, improvizoi dhe bëri një show, një armë e preu në mes me frezën. Kush e solli Michael Douglas në Shqipëri? Ky ishte, si më thon, kryetar nderi i këtyre i shoqatës armët
t'japim, si thosh, ndihmën në këmbim të armëve. Po? Para të bëjmë investime që të zhduken luftrat, kjo është ideja. Po? Me këtë jam takuar, ka nejtë 2 ditë, edhe... Mund të thosh një episod veçantë? Michael ishte krejtësisht ndryshe nga ai që e kisha parafituar kështu si pamje, ishte i shkurtër, më i shkurtër, ashtu, po ishte njeri shumë i qeshur. Kemi ka ardhe këtu në Tiranë, kemi biseduar, ishte njeri shumë i këndshëm. Si yll Hollywoodi. Jo vetëm aq, po ishte njeri shumë i këndshëm. Nuk e dalloje dot, domethënë një yll Hollywoodi të dalloje nga se një i jashtëzakonshëm, edhe babai i këtij. Pa. Kirk Douglas, edhe ai i jashtëzakonshëm. Po edhe ky foto tjetër tani këtu zoti Poçi do ma thuash te gjë. Çfarë? Janë 29 ministra të brendshëm nga Gramosruçi te Albana Koçiu, e cila është e vetmja zonjë. Cilin ministër vlerësoni nga gjithë mbas vitit 1990? Gramosruçi, Aredi Shyti, Bajram Yzeiri, Vladimir Hysi, Bashkim Kopriku, Agron Musaraj, Halit Çamata, Belur Çelo, Ali Kazazi, Neritan Ceka, Perikli Teta, Petro Koçi, Spartak Poçi, Ilir Gjoni, Stefan Qipa, Luarama, Igli Toska, Sekol Dashi, Bujan Ishani, Lulzim Basha, Flamur Noka, Samir Tahiri, Fatmir Xhafa, Dritan Demiraj, Sandë Leshi, Bledi Çuçi, Taulant Balla, Ervin Hoxha, Albana Koçiu. Shiko, pjo them të vërtetën, unë nuk mund të bëj një klasifikim. Jo, nuk do të bësh klasifikim, po. Unë mund të them vetëm një gjë. Që? Të gjithë këta që numërove, të gjithë këta unë jam i bindur që kam punuar dhe kam vu një gur atje. Në qoftë se atje ka pas, si thosh, dështime apo më saktë mos menaxhime të mira, unë ja vej fajin ndërhyrjes politikës brenda. Se ti mund të thush për këto ministrat, për shembull ky, do të thënë disa prej tyre, unë nuk i njoh fare, edhe nuk di si kanë punuar, por për shembull ky i pari i PD-s. Kush? I pari i PD-s? Sekol Dashi? Jo, i pari i PD-s para 90-s, domethënë fillimet e 90-s. Kur erdhi PD-ja? Agron Musaraj apo Bashkim Kopriku? Bashkim Kopriku. Për shembull, te e kam njohur. E vlerëson? E vlerësoj. E kam njohur edhe si përpara se të futesh në politikë, ishte një inxhinier i shkëlqyer, edhe njeri me kulturë. Dhe them që duke punuar patjetër atje, por shiko, çfarë tham pak më parë, unë një vit e gjysmë lan. Jo, ka dhe një shifër tjetër që në 12 vite 5 muaj në pushtet Partia Socialiste ka ndruar 8 ministra të brendshëm. Pra, një ministër qëndron 1.5 muaj mesatarisht. Edhe kjo është. Samir Tahiri, Fatmir Xhafaj, Dritan Demiraj, Sandë Lesha, Bledi Çuçi, Taulant Balla, Ervin Hoxha, Albana Koçiu. Sa ishin? 8. Brenda 4 vjetësh apo 8 vjetësh? Brenda 12 vite e 5 muaj. Pra, një ministri i brendshëm me qeverisin socialiste i bie mesatarisht punoi 1 vit e 5 muaj. Ai sa pak a shumë sa ishin. Po, është e mjaftueshme kjo? Tash natyrisht është e mjaftueshme dhe unë nuk kuptoj pse e hiqen. Po ti pse të hoqën? Mu më hoqën për arsye që unë i kuptoj. Po pse hoqën? Vetë ata që Dhe është dvu? po, Mos kanë hequr 40 bandat. pa ata patjetër Në bashkëpunim me bandat. firmën kush e vete. Nuk donin, deri aty e donin. Ashtu, prodhoro. Ka i donin. Kush thiri? Iliri. Meta? Po, pa pritë pa kujtu. Të shkarkoj apo tha jep dorë? Jo. Tha jep Do dorë? të lëviz ta. U bëra ministër i transporteve. Pa do të lëviz do të çojë. Tani, një zonjë mund ta bëjë mirë ministri i brendshëm? Patjetër, sa mos apo. S'ka një problem. Se i tha zoti Rama, tha ti nuk do merresh fare, tha me policinë, tha. Tash po patjetër. Femrat po i fusin kudo tani. Edhe Okej, foto tjetër. Tani kemi 3 foto të babait tuaj, Dilaver Poçi, një personalitet në historinë e ushtrisë, por do doja të thoja diçka për babain tënd. Ai u godit mbas atij grupit puçist të 74-s. Dhe ju si e kujtoni, se ju keni jetuar edhe 2 vite në Moskë bashkë me babain dhe nënën tuaj, kur ai ishte
si përfaqësuesi i Shqipërisë në Traktatin e Varshavës, më s'ka prej. Po. Tash çfarë më thot njeriu për babain e vet? Por unë në mënyrë të veçantë mund të them që jam përpjekur të ngjaj. I ngjan babait? Unë jam përpjekur të ngjaj. Edhe atë kam pas si edhe ati edhe nënës, se dhe jo ka qenë. Por kështu është jeta. Tani babai ka pas edhe ai një jetë shumë aktive. Ka qenë i apasionuar shumë mas librave, muzikës, që shifje rrallë të kushtarakët. Ku kështë studiore? Ai studioi fillimisht mbaroi shkollën e Harry Folcit. Këtu, po, dhe? Pastaj u fut në grupin e Korçës, e Shkodrës, po? Grupin komunist të Shkodrës, dhe me dheminimin e partisë u fut, ishte një nga 200 Petritat? Ose Petritat quj. Po ju ishit komunist? Po. Edhe ju jeni për komunistë? Po. Në student bile. Që student? Që student. Pas ke qenë mirë me mësime dhe të kanë... Ai pastaj filloi punën në Ministerinë e Mbrojtjes, mas qërimit. Pastaj ishte zëvendësi Haxhi Lleshit, i cili ishte drejtori kuadrit i Ministrisë së Mbrojtjes në atë kohë. Po. Pastaj shkoi me studime në Rusi. Në 53-shin u kthye pa mbaruar, pa mbrojtur diplomën, sepse Haxhi Lleshi u emëruar president. Po. Dhe ky zori vend në drejtor, ku punoi për një kohë gjatë, u shkëput fillimisht për të mbaruar, për të mbrojtur diplomën. Po. Shkoi në Rusi prap, pastaj shkoi edhe një herë tjetër si shef për Akademinë e Shtabit Përgjithshëm. Dhe pastaj erdhi, vazhdoi punë në Ministrinë e Mbrojtjes. Nga kush e pati atë foto tjetër që është me Enver Hoxhën? Nga kush e pati atë goditje? Tashti s'kishte nga kush e pati. Kjo foto nuk tregon Ku është këtu? Këtu janë në Malsinë e Madhe, kur Enver Hoxha bërë një vizitë në Veri. Në Tropoj, ato? Tropoj, Shkodër, Kukës. Qa viti? Në vitin 68, më duket, ose 69. 69? Dhe e mori me vete babaj? Enveri, po, patjetër se babaj ishte komisari korpusit Veriut, që mbulonte edhe Kuksin, edhe Pukën, edhe ai e shoqëroi bashkë me të tjerë. Dhe një foto tjetër, është një foto akoma më duket më qartë. Ja, po babaj ju pas ka qenë 1.90, po ti si pas ka ngjarë fare babaj? Jo. Domethënë, tani këtë s'kam kuptuar unë. I shkon krahun në Enver Hoxha dhe pastaj e godet? Po gjithë i shkon te krahuni. Gjithë i shkon te krahun, po gjithë i fuse pastaj. Po. Si çepe. Po jo, po shko çfarë. Do thënë, ky është një intimitet, po themi, një miqësi, është kaluar. Po si ta godasin? Mbas sa vitesh mbas kësaj foto e goditi? Mbas 5 vjetësh. 5 vjetësh. Mbas 5 vjetësh nga kjo foto? Po. Kur e pyesja babain më vonë. Po. Sepse babai erdhi e u kthye edhe gjithë në Tiranë, pastaj erdhi nga internimi dhe ku internua babai? Fillimisht në Cerrik dhe pastaj në Belsh. Ishim bashkë me Bedris Paivun, me një tuf nga këta... Bedris Paivun, ha? E kishte frikë se mos e arrestonin? Në moment. Mos e pa. Si ishin etapa ato? Po dhe si e pyesi babai? Edhe prita njëri thash, si kështu, thash. Çfarë ndodhi? Shiko tha, neve ja kemi fut njëri tjetër këta. Kështu tha, ha? Edhe kjo ka qenë, ai godiste kokën, se ishe ndarë në klane, udhëheqja ishe ndarë në klane. Klani Vlorës, klani kësaj, klani asaj, se cili krijonte edhe ai binte kokës klani dhe tjerët i hidhte tek piranjat. Po baba jut kë kishte mik të ngushtë në byro? Babai s'ka pas asnjë
nuk ka qenë pjesë e klanit. Ndaj se arrestuan. Jo, nuk është kjo, nështë, unë kam ashtu se po shkruaj një libër për te, e kupton edhe kam gjetë se si ishte puna. Po? E kupton, por natyrisht nuk I takon kësaj tani, po E përjetoi keq goditjen? ai përjetoi me stoicizëm. Po ju? Nuk foli. Ne natyrisht patëm pasojat tona. Unë isha në atë kohë, isha drejtori I përgjithshëm I Korrudhës, më shkarkuan, por më çunë punoja në tunel e Qaftanës, punova bashkë me shokë të tjerë, me gjithë ata që ishin me biografi të mira, me thonë drejtën, nuk kam pas krijova në atë kohë dhe familje, e ka përcimi mbijetuam se tush momentit. Kur ra babai, faktikisht unë kisha kriju një farë stature, atje u isha punu. I profil tënd profesional. Profesional, po dhe profil edhe shoqëror. Por këto nuk pyqin, ça duket Tani në Moskë, ktheve ndonjëherë se ke qëndruar 2 vjet në Moskë. ja, nuk jam këtu asnjëherë. Po? Kam pas dëshirë. Kishe dëshirë. Po pse s'shkove? Po në një rast që më dha mundësia. Ishte një mënyrë domethënë për të shkuar atje, më vjen një ditë ambasadori rus këtu në Tiranë dhe më thotë që kisha 2-3 muaj që isha bërë ministër dhe që fillu pak ndihesh e puna, efekti I punës. Ministri I Brendshëm, Ministri I Rendit. Po. Edhe më erdhi. Ambasadori rus. Po, për të më përshëndetur, si që erdhën gjithë ambasadorët e tjerë, për të më përshëndetur. Dhe në fund, mazi më dhuroj një shishe vodka, se kështu e kanë ata rusët. Tha që po të përcjellë ftesën ta e ministrit bësh një vizitë në Ministrit Brendshëm të Rusisë. Të Rusisë. Kush ishte? Në atë kohë ishte Putin. Putin I ke marrë ftesë nga Putin ti? Po, Ua. Ishte ministri I Brendshëm atëherë, Vladimir Putin. po. Dhe bëri ftesë. Veti më duket 6 muaj ose 9 muaj. Bëri ftesë për të shkuar në Moskë. Po. Po ti shkove? Natyrisht unë Jo, mendova nuk dim gjë që ke shkuar tani. Jo. Nuk shkove. Nuk shkova sepse bisedumi çike dhe më thanë që është më mirë mos shkova. Kush ju tha që më mirë mos shkoj? Bisedova pak me ambasadorin amerikan, e thash do të shkoj apo s'do të shkoj. Me limpret mos ka Me bënë. limpret, po. Po? Mendova një herë, mi do të them. Pastaj tha jo. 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 Po pastaj më vonë kishe dëshirë të shkojë kështu? Mbasi ike si ministër. Pastaj mendova, jo, para se ti kisha si ministër, mendova që kaloja një javë atje të shkoja. Me pushime, kështu, jo me si pushime, funksionar. jo zyrtare. Po dhe ta dhanë vizën? Dhe shkova ke ambasada Ruse. shkova. Tharita çova njerëzit Po për aplikim për për të aplikuar një vizë sipas rregullave se siç bënim edhe kur shkonim në Amerikë apo në Po? Edhe përit se po vje viza hiç, përit se po Ta vje. refuzuan vizën. Atëherë më thonin I them këtij shefit marrëdhënie me jashtë që kisha në ministeri të shiko dhe një herë tjetër pyet. Po ja se po shikojnë ca gjëra dhe nuk ka ardhur akoma me aty. Atëherë hypa makinës dhe shkova direkt vetë. Po? Shkova aty dhe takova aty më priti një ish shok I shkollës e që ishte përkthys tashmë. Ja përkthys në ambasadë. Po? Dhe çfarë tha? E më tha që prita do të takoj tha me atë që merret me vizat. I thash unë jam jam ministër. Kam kërkuar një vizë dhe kam ardhur të marr vizën ose refuzimin e saj. Prita që ka hypi atje lart dhe më çoi ke ky shefi I asaj zyrës konsullore që e kanë ata, që I merret me vizat. Më kujtohet se shkova ka ambasadori. Po ja ti më unë gorita me respekt. Edhe filloi më shpjegoi, thash, më fal, kush jeni ju? Unë jam ta shefi. Ku e ka zyrën ambasadorit? Edhe shkova ta ka ambasadorin. E lajmëron pak më përpara, që po vjen lart, edhe priti, pak në ciklet. I thash, kam kërkuar vizë. Si është puna? Po ja tha se presim ta kështu ta Konfirmim. jo konfirmim, po tha diçka ka ca procedurë.
Dëgjoj tash, unë kam marrë tash të marrë pasaportën me vizë ose pa vizë tash. Ju lutëm mleni edhe pak tha. Ju lutëm i thash mje pasaportën. E morë pasaportën. Edhe morë pasaportën. Do të thotë ti ke refuzuar vizitën e Putinit dhe ti mendoj të merrje vizën e Putinit, s'kishe shanse. Unë nuk e di nëse kjo lidhesh e kështu, por Me atë lidhe, me çfarë lidhe? jo, unë mendova edhe një gjë tjetër se në kohën që baba ishte atje, ishte në periudhën më të vështirë Të marrëdhënieve. Okej, çfarë kryeminist ishte Pandeli Majko? Që ti kalojmë shpejt se kemi edhe Pandeli Majko ishte pa ndonjë përvojë, jo më për 30 vjeç më? po, jo vetëm kaq, por ata ky dhe Iliri u futën në politik apo më saktë në poste drejtuese pa si thosh pa fillu punën një herë. Ishin në vitin e fundit të shkollës, Të universitetit. Kur u bën se u bashkuan me Lëvik. Po çfarë kryeministi? Si e bëri punën? Unë me Pandin kam punuar jashtëzakonisht mirë. E vlerëson. Po. Okej. Ai unë e vlerësoj për faktin që ai të mbështeste dhe qeveria që i drejtoi ky, le të thonë çfarë den. Qeveria që i drejtoi ky mbuloi dy sfida shumë të rëndësishme në Kosovën edhe rendin. Rendi, po. Tani Pandi u ka ngelur vetëm atje në PS. Si ora s'thot një fjalë Pandi çfarë ndodh në PS? Shiko, Tani s'është as deputet. Pandi nuk e di si s'është as deputet, i ka marru karburanti më së duket edhe. I ka marru karburanti Pandeli Majko, se bukur ka. I dhëm në mbava ndonjëherë? Po. Po do tjetër. Pandi ishte njeri ndershëm, njeri pastër. Tash mos kërko. Po Ilir Meta? Ilir Meta është ndryshe. Nuk ka dhe ky s'ka kurfar përvoje, po ky është Iliri ka qenë tipi intriganti dhe shumë arrivist. Intrigant? Po flisin keq për Ilir Meta? Këto cilësi i kishte. Po sot është një qeli. Çfarë mendoni për atë që Nuk e di për atë që sot më vjen keq. Vjen keq? Vjen shumë keq. Iliri ishte i fiksuar pas pozitës, pas postit. Donte që në fillimet e para të kapte majat e dhe Iliri ambicioz e keni fjalën. Ambicioz shumë, por përpiqesh të hynte në këto gjërat me herë bashkëpunonte me Berishën, herë me Nanon, herë kundër Nanos, herë kundër Berishës. Domethënë ka një karrierë me zigzake, me sa duket në politik lejohen dhe këto, por jo nuk e dëmtoi kjo, ai dëmtoi veten. Dëmtoi veten. Unë nuk e paragjykoj për ato akuza që i bëhen. A ishte normale ai momenti i arrestimit që policia të arrestoi një ish president, ish kryeminist ashtu? Atë do të nxjerrin mësime të gjithë pse arrestuan në atë formë, se trajtuan si mëse zgjasësh. Foto tjetër. Cili është mendimi juaj për Berishën? 82 vjeç mbush në tetor dhe gjithë ju keni ikur, po ikin dhe ata që ju kanë zonsuar ju dhe Berisha është aty. Shiko, unë me Berishën nuk kam pas asnjë marrëdhënie, në kuptimin direkt të kështu. Një herë i kam dhënë dorën në një pritje, ku muroj për rezultatet në rend, po? Dhe nuk kam pas. Por, ajo që thatë juve, të përfundosh se tushë të kapesh mas karrikës me një çmenduri do të thoja kuptonti, është gabim më i madh. Është një gjë në politik që vjen një moment, domethënë që ato afatet janë caktuar, kuptonti, do të domosdoshme edhe nga ana biologjike. Unë neta një periudhë caktuar, po them në këto 6 vjet, afërsisht në këto, e kam tjerë veten të zbrazur, të shkarkuar fare nga politika? Nga energjitë. Nga gjithçka. Po atë ai Adele, unë thotë unë kem frymë në zonë. Jo, nuk është çështje frymë, nuk ka performancë, ai po man peng. Po man peng. Po man peng partitë. Foto tjetër. Mos gaboj, kemi edhe 2 foto. Ai do të bëjmë mirë të iki me mban një në një nga këta ministrat e qeverisë. Bravo. Diellën besoj njeh ti. Jo, nuk e njoh diellën. Nuk e njeh diellën?
Një pjesë i kam parë në këtë që është me kështu me Shami. Djela është inteligencë artificiale? Nuk njoh asnjërin prej tyre. Asnjë? Jo. Ku ka ta ndisë si partie? E njoh shiko. Këtë po Blendi Gonxhen e njoh. Po mirë, Blendi, se Blendi është edhe personalitet publik pa qenë politik, ëh? Nuk e njoh, po shiko, këta mund të jenë edhe njerëz të aftë për t'i bërë punën. Por edhe aftësia e tyre nuk diktohet dot nëse ti lëviz shumë shpejt. Sepse kjo që më paraqitet tash, këto janë ministrat aktuale apo jo? Po. Këto mund ndryshojnë vendet ose mund ikin fare nga dhe s'mbajnë mend për asgjë. Jo vetëm që po as arrin dot të kuptojë, të gjej rrugën për të shkuar ke shkallët për të hyrë. Megjithatë, kjo ka funksionuar me sa duket edhe me këtë situatë që po kalon Rama me zëvendës kryeministren të pandehur, sipas ju, si do ta zgjidhni? Nëse ai do të merrte juve, zoti Poçi ke kaq përvojë, më jep një këshill, çfarë duhet bëjnë në këtë moment? Ne kemi pas një kod në kohën tonë, nëse filloje përflitesh në publik, po? Gjëja e parë që i bënim, e kishim si rregull. E para e detyronim të jepte ndërheqjen nga imuniteti, të lente imunitetin, dhe të shkonte të paraqitesh atje të ballavaçohesh. Ose të dilte të argumentonte që nuk ka lidhje. Dhe më vonë, një njeri i përfolur, pavarësisht se nuk ishte vërtetuar me fakte apo nuk ishte dënuar, nuk propozohesh më për të zgjedhur as deputet. Na në shkel të disa herë këtë rregull. Po juve e vrin në presion. Ne e vinin presion, megjithatë ai vazhdimisht bile disa ambasador të huaj që monitoronin, që mi thonin për shembull për ministrat caktuar që do ta lëvizësh. Nana disa herë i lëvizte, disa herë nuk i lëvizte. Atëherë Rama çfarë duhet bëjë me këtë situatë? Patjetër më një herë ta vënë dispozicion pa imunitet, patjetër ta vënë dispozicion të rrugë tjetër. Nuk ka asgjë tjetër. E shliron dhe atë. Ndoshta nuk i vërtetohet asgjë dhe kështu urojmë gjithë. Kemi foto tjetër, mos gaboj? Po dhe një, mos gaboj. Foto e fundit. Këta janë 20 titanët e Spakut. Cili është mendimi juaj për këtë trup që ka bërë atë që në Shqipëri të mos kemi më njerëz të pandëshkuar, domethënë pandëshkueshmëria ka marrë fund. Shiko, në top tan kështu unë nuk njoh asnjëri. Asnjë nuk jep vetë. Me përjashtim të njerëz që e kam pas në ku e ke pas? Ministrinë e Mbrojtjes në kohën time. Për ka qenë gocare. Doloresa? Është shef e një e hoqën bilet të çet në një sektor tjetër. Doloresa Musabelliu apo? Jo. Dorina Dorina? Duket se kjo është. Po, apo Millonaj? Millonaj. Engeleta Millonaj, po? Ka qenë shumë e mirë, ka qenë bazë, po ka pas një rol. Të tjerë nuk e njoh, po kam një respekt të jashtëzakonshëm. Vërtet? Për Dumanin? Për Dumanin. Për Edhe për të tjerë, edhe për Brown tani? Pse? Nuk i njoh tash. Pse? Po kam pyet për Brown, e kupton? Kam një respekt sepse pa evra janë përqendruar shumë në punën e tyre, kupton ti, dhe do të shkojnë deri në fund. Është grupi, ekipi me një integritet moral edhe profesional nga më të mirë që i kanë hikë deri tash. Do të shkon ai fjala titan që i thashëm, ëh? Quaj edhe më shumë se titan bile. Më shumë se ta janë njerëz e kuptonte që po bëjnë atë që paraqasit e tyre nuk e kanë bërë. Edhe unë i shtrëngoj dorën kështu në distancë. I shtrëngon dorën. Je vetmi që ke thënë këtë. I shtrëngon dorën të 20-ve. Të 20-ve. Po përballoj një situatë me profesionalizëm, por dhe pa ju term si u fare. Po i sulmon dhe pse tani, Rama po i sulmon tani. More ata s'do t'ia din fare tash. S'do të din, ëh? Ja. E kanë ndarë mendin do. Siç e ndava unë që u thash atyre që më thonin, po e krahason me goditën e 40 banda. Ë? Shiko, ti e përmendur disa herë këtë 40 banda, po në gjithë vorbullën e punës që kanë bërë unë vlerësoj edhe ca gjëra tjera. Po mirë, ato tjera vlerësojnë, po 40 bandat, se ata në Burreli të dolën me lule, sikur kishin çliruar Burreli. 2 herë çliruar Burreli, 44. Edhe në Tropoj. Edhe në Tropoj lule, ëh? Doli gjithë populli në rrugë. Edhe u hidhin lule në makinë, ëh?
Me ishe Se Burrell e diu këtë. me limprehtin e me këto. Po? E dolën popullin atë shtrëngonin dorën policëve këtyre gjithë. Okej, kjo është foto e fundit, regjia. Okej. Nuk e di, duhet të ngelur dhe në një gjë. Plot kemi folur, e kemi kaluar dhe kohën zoti Poçi, po ja vlen. Unë të falenderoj shumë për këtë bisedë. Kaq, po themi, me kaq produkt. Edhe unë të falenderoj ty dhe më bëhet qefi që të takova përsëri mas kaq kohë se ti ke mbulu ministerin tonë edhe në atë kohë kur ishe çuni i ri fare. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot, publiciteti dhe ky ishte emisioni për sot. Edhe një herë, nga unë Roland Qafoku, mirupafshim. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit i reja, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt në telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin e reja për Android dhe iPhone, të regjistrojeni si klient dhe me njëherë do të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e reja.